jemi ne eksploziv në lëvizje. Po, po. Po, ky emision është, e keni parasysh, o klajon që bën petët e byrekut, ne e hapim petët byrekut. Se ka një lëndë aty brënda. Po, peta qa bëhet? Byreku. Byreku, po, kur e hap petët është më mirë. Po, po. Do të shkojmë në vënçe ku do të flasim për diçka që është një diçka. Po. Meqense jemi dhe në një ditë bukur, pyetja është, ç'a do marri me vete nga kjo botë? Ç'a gjurmë do lëmë në këtë botë? Këtë do diskutojmë sot me një panel të zgjedhur si gjithmonë. Paulin Vilajeti, pastor, mik i emisionit Bardhazi, faleminderit që jeni gjithmonë me ne. Faleminderit që më ftuat. Klodian Murati, Zoti Kastile. Edhe unë Bra Kastile. Ja, ka mik... bon emrin vetës shumë? Po, po kështu e kemi vënë. Miki dashur i studios Bardhazi dhe rikthehet Florian Zekja sipërmarrës. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Hera e dytë, po shpresoj të mos jetë e fundit. Po, aq po hyri virusi. Mirë, ndodh një fenomen i çuditshëm në jetën tona, saqë kur arrim aty në finish, mendohemi dhe kuptojmë se jeta na qen kërka vetëm një. Vrapojmë, mbledhim të mira materiale dhe në fund është një foto që unë e ftoj regjin që të na e kaloi pak. Kemi atë shukun me lek dhe nuk dim ç'ta bëjmë. A është kjo filozofia e juve biznesmenëve? Nuk është kjo filozofia. Unë se jam biznesmen, nuk jam përfaqësues gjithë biznesmenëve. Jo, jo. Flasim. Okej, unë kam filozofinë time që ai shuku me lekve kam përshtypjen duhet të shërbej deri para se më arrit ai vendi, shashta 1-2 metra me shërbej. Leku nuk është një qëllim i jetës, por është ai që ta lehtëson jetën, ta bën më të bukur, ta bën që ti ta shijosh. Që kur shkosh atje, personalisht ke filozofinë që fitoj aq lek sa më duan apo të fitoj sa më shumë. Filozofia e në realitetin e sotëm po shikojmë një makuteri që është ekstreme. Nuk jam dakord. Njerëz që kanë miliarda euro, ku qojnë? Ai del jeta ti shpenzojnë. Absolutisht. Ëh? Ha pastor. Sa lekë i mjafton një njeriu për të jetuar? Sipas një komoditeti njerëzor. Rockefellerit i bën të njëjtën pyetje. Po. I thon sa para duhet ta që ta qesh veten të pasur. Dhe ai tha pak më shumë. Tash ti. Pra prap nuk ngopesh. Po. E shikon? Tani. Po. Unë gjithmonë kur predikoj në kishë dhe bjen fjala në predikim për sa i përket jetës në këtë botë dhe njerëzve që vrapojnë pas parasë, ne të krishterët kemi një shprehje që themi që Zoti qesh me njerëzit. Se vrapojnë tanë jetën, tërë jetën duke fituar para, dhe në fund shpenzojnë gjithë para duke humbur shëndetin, shpenzojnë gjithë parat për ta fituar shëndetin prapë. Edhe në njëherë se fitojnë. Edhe se fitojnë, kjo është e vërtet, po i shpenzojnë parat. Unë besoj personalisht që në këtë jetë nuk duhet jetë qëllim paraja, në këtë jetë duhet jetë gëzimi jetës. Sepse unë jam i bindur që për te... Gëzimi me para bëhet? Po, për te i kësaj... Shiko, për te i kësaj studio ku ne jemi dhe njerëzit që po na ndjekin, ka me qindra mira njerëz... Ja, për shumë, zërdoja të jahtin ti të shkoje, të shikoje Dubai, në Dubai është atje, po. Me ato pishinën ashtu, se qëfar ka më shumë aji, se unë që punoj gjithë ditën për shumë, dhe Rioni... Se Klodi. A di që të doja unë, unë dhe në inga të kajaktet këshu, vendore. Shiko. E, kupton, se jetë Antonier është shumë, është intriguse dhe sfiduse. Apo jo? Klodi, hajde, ma thuaj pak. Nëse të doja këtë? Jo. Dojdoje, pa tjetër që dojdoje, se të bësh joga aty si, për shumë, nuk është njësoj si të bësh ke palestra joga. Jo, me pa tjetër, tani. Për të bërë në një seancë joga aty, sigurisht do ishe diçka, do më thënë, në mes të në një oqeanit, apo... Por, unë jam tip, do më thënë, që duaj gjërat që t'jenë sa më skomode, jo sa më komode. Sepse, komoditeti, për fatë keqë kjo është ajo smure më madhe që njerëzit po smuren sot, po janë gjithë këtu obez, sepse duan të rinë të zone rehatis, një divan që nuk të vret me nderën, kur ti mështet bëjë dhe masaj, merë dhe një birë, me dhe ca kokoshka, shikon televizor dhe zë gjumë një ty. Qatë keqë e ka këtu? Është gjithje, nuk ka gjithë keqë. Si do flenë në toksis partanë, një sekundë, po atere.
Po të shtirë. Kam patur një, e kam akoma një kliente, që? Që është nga ato shtresat që kanë, nuk e din sa kanë. Dhe fle për tokë. Jo, më jo. Lena Dysheke, do më thënë që mund të kushtonte thot 8.000 euro, 10.000 euro. Po. Dhe kur erdhi në seancën e parë, në jogën tek unë, e zuri gjumin e meditim dhe po gërhiste. Dhe unë tani që i zgjoj tërë dhe kjo hiq, dhe unë vete i fërkoj një qik balin për ta zgjuar, filloj të qeshte, filloj të gërhiste më keq. Dhe kur e zgjova në përfundim, tha, ti lëroj, tha, tha, të kesh Dyshekun shtëpi, tha, që kushton mijëra euro, tha, nuk flet dot gjumë. Vjen këtu me një dyshek, tha, 30.000 lek dhe të zë gjumë me të gërhitur. E kishte fjalën për ato gominat, po. Dysheku jogës pra. Po, pra e qartë. Edhe i them, dëgjo, dy janë gjërat. Mm? O ndryshon Dyshekun? O ndryshon me këtë. Ose ndryshon stile jetës. Ka një shpresë që thot, e mund ta blesh Dyshekun shumë shtrenjtë, po shtrenjt, s'blen gjumin. Patjetër. Pra, o ka një filozofi dhe, ai jati është shumë i thatë kur është shef kështu. Pra jafti do për mu, për atë që kuptoj unë dhe mendoj unë. Kur mbushet me miq, ai jati do ishte shumë mirë, ne si që jemi, ndoshta me aq konfidencë, ndoshta edhe me më shumë konfidencë. Jo, unë vallaj s'vi me një akt me ty. Po për një sekond vjen te sa kam bërë akoma ofertën, ti s'di ç'do të bëj. Ta parkonim aty te uji i ftohtë në Vlorë. E të hynim not. Jo të menat, ç'a du me bë apo? Ishim një ca peshk, ca verë, dhe ajo do ishte një fjalë komplementare. Nuk e thash shprehën me sa po kuptoj unë filozofia e jote është ndryshme nga e Klodit. Po atje është shumë ndryshme nga e Klodit, tash shijoje me miqin. Ti pastori e kundër peshkut? Jo, nuk jam. Unë të vëqëse në jetën tënde. Qëllimi është të kesh jatin e ke hum qëllimin e jetës. Po pse jo mos ta qëllimi një. Unë për shembull e di që s'kam për ta marr kur, po çe kam. Me folmë. Po pse me jetu komod është keq? Jo, nuk është keq. Unë jam dakord. Jati është komoditet. Barra dhe miq, një ngranë e mirë, një e pirë e mirë, një muhabet i mirë, tre barsaleta. Atëre, po kjo shijohet edhe nëse dalim punë. Kjo shijohet edhe në shapo. Atëre Florian, jetojmë për të dukur apo jetojmë se çka kishte dukur? Për ta shijuar jetën. Çka kishte dukur këtu? Po dukje është ajo se domethënë ti të mshesësh ta ngërlik mua që se kam, dukje është ajo. Do shkosh te deli më i pastër. Po mora me vete ty. Ti aty duke hangër me ne, ka gjë më të mirë. Këtë diskutim mos ta bëjmë. Ktu ta bëjmë te teatri. Ku është problemi? Që të diskutimi të jatë të pasaj, po prap, dalin fjallë të tjera në goja. Ka gjarë, ka problem. Ka problem. Okay. Dëgjo, një këshu, një little, një barsalet shumë, jo barsalet, një story shumë shkurtë. Vetëm jo 4 minuta. Jo 4 minuta. Ishte një plak medituës, jogist, i cili shkonte në përmajat më të mdhaja, do më thënë, të maleve dhe meditonte. Bënte yoga, meditonte, dhe ne jogistët kemi këto, do më thënë, hajmalit që i qënë, dhe kemi, do më thënë, kjo është mantra omit. Dhe i kishte domethënë syrin, që kemi syrin e tret, dhe aty ai meditonte. Dhe në një mal që s'kishte qenë ndonjëherë, gjen një shpellë plot me flori. Dhe gjen aty dhe manitë zbret poshtë tek mreti dhe i thot mretit, i thot dëgjoj, thot, lart kam gjetur një shpellë, thot, plot me flori, thot. Shko, thot, çu ushtar dhe merri. Mreti u çudit. Thot, po ky thot, s'ka asgjë për vete, pse t'ma japi mua floririn? Dhe i thot, i thot plakut, i thot, dëgjoj, thot. I futi të merrin mretit. Po, i thot mreti. Nëse ti m'gënjen, thot, unë do të pres kokën. I thot, po s'kam pse t'gënjej, thot. Po si s'ke pse t'gënjesh, thot. Ti s'ke asgjë, thot. Pse t'ma japësh mua florinë? Thot, pse si thot s'kam asgjë? Po ti s'ke, thot, as shtëpi as gjë. Rri në për kasolle, në për këto, thot, vetëm mediton. I thot, ti mendon se unë s'kam asgjë, thot. Po unë kam gjithçka. Dhe i thot, dëgjoj, ti shko, çoj ushtar dhe unë jam këtu. Çon mreti ushtarët, vjen ushtarët me mushka. Është seri apo pa seri? Ky vini. Tani kjo është me të vështirë të tjetër dhe e vërtet. Me të vështirë. Presin mes disa orësh ushtarët plot me mushkat me florin. Mreti u çudit dhe i thot, dëgjoj, thot. Ça do ti tani nga unë, thot, se më dhit, thot, një dhomë me florin. I thot, plaku, ores dua si gjë. Po jo, thot, unë diçka si shpërblim, thot, dua të jap, thot. Dhe plaku heq syrin, i thot, më jep një peshore. Edhe syrin e peshore, dhe ti do m'japësh aq flori, i thot. Sa peshon syri? Dhe mreti thot, "Po, merr një dorë flori, i hedh, syri po prap poshtë. Merr një dorë tjetër syri po prap poshtë. Merr një ark me flori, syri poshtë. Merr tër florin që kishte në dhomë, syri po prap poshtë. Mori të tër florin që kishte në kështjell, syrin nuk u ngrit." Thot, "Wow," thot. "Çfarë është ky sy?" thot këtu. Plaku i heq florit, merr një grusht dhe ja hedh dhe syri fillon të ngrihet. E shikon, thot, ti mendon se ke gjithçka, po ti s'ke asgjë. Syri thot nuk ka të ngopur.
syrin do e mbulon vetëm një grusht vetë. Mega filozofike. Nuk do e mbulojnë fytyrën. Ti më rove dhe Paulinin me këtë. Se tani jo, nuk ka ishte shumë e bukur. Ideja është këtu që syri nuk ka të mbulojë. Ju falenderoj për këtë, ishte shumë e bukur. Ti e shikon natën e ty dhe thua, "Wow, një mathjesht, një mathjesht." E shkurt. Pastaj tregoni për saletat, atë se semim vetë për saletat. Nike ime bën yoga, po bën shtëpi. Po. E ka bën ndoshta atë, e bën shtëpi. Edhe ulet aty, vjen atë qelimin, qeri njërin tjetër, edhe fillon të ushtrimet. Andaj këtej. Tiranës, kaloriati, është o gocë, do na lidhësh gonxhë me gocë, nuk jena si me zill. Okej, mirë. Është edhe një fenomen tjetër. Zakonisht prindrit, ne shikojmë që çfarë na kanë lënë prindrit tan. Dhe të njëjtën gjë përpiqemi të bëjmë edhe ne. Të blejmë apartamente në një kohë që çmimi i apartamenteve ka shkuar 4000 euro dhe kërkon një sakrificë jete. Domethënë, të blesh një apartament me çmimin 4000 euro, që të jetë në një zonë luksi, ty të kushton jetën, apo jo? Të kushton sa një sy. Punën e jetës. Tani, që është kjo mani e prindërve në përgjithësi, fuse dhe vetën time këtu, që të luftojnë për një gjë e cila nuk e ka kurrë atë vlerën e shijes. Domethënë, i bën mirë natyrisht fëmijëve, sepse ti i lë një jetë të rehatshme. Po mund të lësh dhe atë komoditetin që do të thotë që ti pjesën më të madhe të kalimit të kohës me ta, e kupton? Po. Unë besoj që gjëja investimi më i mirë në jetë për një prind është që mënyra se si ai ka ndërtuar familjen e tij, besimin që ka tek Zoti në familje dhe që kurrë nuk humbet kontaktin prindi me fëmin dhe fëmia kurrë nuk e humbet me prindin e vet. Sepse ajo e cila mua më dhemb sot është sepse shumë njerëz e kanë humbë totalisht ndjeshmërinë, janë shumë të ftohtë midis marrëdhënieve prindër-fëmi. Sepse thash janë dhënë pas kësaj jetës individualiste dhe materialiste. Pra, dhe një sekond, dhe në fund të fundit unë jam i bindur që një prind pas kësaj është mirë patjetër që të mendoj edhe për një trashëgimi materiale për fëmijën e vet. Tani si do jetë trashëgimia është diçka tjetër. Po jam i bindur që një prind i cili çka ka parë, i merr dhe i bën rrushë kumlla për qefin e vet. Dhe nuk mendon që një ditë kur të largohet nga kjo botë do ka sill diken. Po pse fëmia mund të jetë i aftë krijoj vet këto gjëra? Shiko, përse duhet t'ia lër prindi si garanci këtë gjë? Çfarë la babai Gjornela? Se që është një qenë kam qenë dashurinë për punën, mua dashurinë për punën. Më la për kushtimin dhe për këtë jam shumë mirënjohëse. Shikoj, kjo është pasuria më e madhe. Jam shumë mirënjohëse për këtë. Më ka qenë çka kishte. Shikoj, më ka qenë çka kishte. Shikoj, më ka qenë çka kishte. Ai ka punuar gjithë jetën për ju vërtet, s'ka punuar fort gjithë jetën. Një herë më ka qelluar të jem në një restorant në Rom dhe Luigi është pronari i këtij restoranti dhe atë ditë që shkova, ai është kote Luigi është i famshëm. Santana. Edhe shkova aty, shkoj 2-3 herë dhe një herë po qandë, i thosh, qa ke? Tha, kërë restoran, tha, unë thë jam brezi i treta që e kam, tha. Që nga biznesi sigur. Dhe tani, tha, fëmijët e mi, tha, kanë ikë në Gjermani dhe nuk kanë asë një loj interesi, tha, për këte. Dhe mua, tha, me duhet të shes biznesin. Unë mendoj personalisht që kjo është një ftohtësi e cila prindi ka investuar me një mendim. Po fëmija mund të zilë dhe që ka ndryshe. Pra, që fëmija të ikë nga prindi, nuk është më ka. Atë po them, që prindi të ikë nga fëmija. Nuk është solë një shenja atë. Po pra, po, prindi të ikë nga prindi. Po pra, po. Nuk është se kanë pas, kanë qenë mirë me gjendë dhe ikën. A i ishte mërzit. A jeni dakord me një zgjidhje tjetër për shembull, lekët që fitohen gjatë jetës, mos i bëjmë llaçe tulla, po ti shpenzojmë për të parë botën. Sepse po ikim nga kjo botë, unë e them shpesh këtë gjë, ku thon njerëzit që Ornela nuk po mblidhesh, unë punoj fort, por kënaqësia për të parë botën është një kënaqësi që nuk ja u shpjegoj dot, mbas se gjithë e kemi. Dhe unë them, më mirë të ikim nga kjo botë duke e parë botën, sesa të ikim duke punuar dhe duke mos e parë botën. Ti je po ti shpenzoj për mua. Pra, duke i shpenzuar, duke i shpenzuar ato që fitojmë për ta parë botën. Po patjetër është në kënaqësitë e jetës, me njoft njerëz, me dash njerëz, me njoft kulturat, me udhtu, udhime shumë i bukur. Kështu që edhe kjo është në kënaqësitë e jetës. Kështu që këto bëhen gjitha me lek. Bëhen më mirë me lek, bëhen edhe në kam. Ti mund të mbash çantën, shkon me lek bëhen edhe më mirë. Bëhen më komode, bëhen edhe më shpejt. Po quhet shpenzim rrushë kumbulla ky siç tha pastori? Jo, jo.
Se kështu tha pastori, mos i bëjnë prindrit rrushe kumbla. Se që ka rrushe kumbla, një kohë që ti ke njof njerës tjerë, ke njof vendet të tjera, ke shiu, ke është hap diapazoni, atë që ke mësu nështë në shkollë, e shef edhe prek me dorë, nuk është rrushe kumbla, ja. Por, gjithsesi, pa materi nuk bëhet. Bëhet, por nuk bëhet aqma, aqe me shiu aqma mirë. Sepse ndryshe me ulëtu me një biciklet me çantë, ndryshe të kesh një o një motor apo të kesh. Po ai që ulëton me biciklet me çantë ka shijuar shumë herë më mirë se ai që ka thjet. Në të me pesyje, sepse mua më ka qelluar në Indi. Duket sikur janë fjalë këto komplet. Jo, një gjë, mua më ka qelluar në Indi të takoj një grua e cila kishte 6 muaj që ecte në kam në për Indi. Pastaj që ka bër mushkëri apo plos atëre. Sepse aty niveli në Indi? Jo, jo, jo. Niveli mos fol për një ide, mos fol për një ide tjetër sap. Po ti ke gjithë ndinë që është aq e pastër sa vetëm Zoti në qiell e di. Po me kala, udhtohet me kala. Edhe me kala, edhe me kala, edhe me kala. Sa sikoj, rëndësishme. Udhtohesh me kala e mbret pastaj. Dhe ajo ishte njeriu, ajo ishte njeriu më i lumtur në botë. Ishte, por për të kthyer të pyetja, për të kthyer të pyetja Ornelës. Unë kam takuar 15 vjet më parë. A ja vlen të shesë shpirtin për të bler 10.000 metra katror? Kur në fund fare 2 metra katror do marrësh? Jo. Janë relative ato. Edhe çmimi. Ka vaj dyqanin me 10.000 euro. Edhe çmimi është relativ. Edhe ajo, duhet me pa qa qëllimi tjep ajo, qofse ti me atë... Jo, jo, qa qëllimi jep shoqëria, jo qa qëllimi jep punë. Shoqëria sot ka thënë, gjete i cop tok, bëj palat, gjete i cop det, bëj palat, gjete i rëmbet që të mundesht, ani ky është problemi rrë. Kjo është Tirana, dëgjoj, po fletë për Tirana. Se unë e di shumë mirë që të uthtosh është bukur. Si ta, di nana ta bëj bureku, më tha, po s'ka të lymë. E di unë shumë mirë si bëjdor, e di unë më mirë ka gjithë. Klim s'lën njeri se kanë futur durët e kupton janë bërë thonjt kash. Okay. Vup, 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 ti vënë thonjt në fytë kotë. Këtu më shpjegoti mua. Se tani... Kjo është relative, po njësë mund të zidhim të... Unë... Njësë mund të zidhim të herion, se nuk e... Si s'mund të zidhim, po ti ke Paulinin që... Tërkon mere me të punë. Jo, jo. A i mere tërkon me këtë punë. Po nuk është fenomen një marë. Tani, Paulin, nuk lë kur të vinë të njerëzit e që roditur. Më lërë të bëj një blasfemi, të lutam. Është padrejtësia e Zotit që këta njerëz nuk i ndërshkon dhe nuk jemi të barabartë në këtë kapitalizëm i cili paske qënë shumë i egër. Se mirë keq në komunizëm ishim gjithë të barabartë në, nuk ishte nga këto vampirët që fusin duar gjithë të ndejë. Si në Amerikë është kapitalizëm. Komunizmi ka qenë vampir leku mi poshtër që ka pas kombi shqiptarë që kure ka kërë Zotit. Që fëse ka pas një gja kolerë në këtë vend, që i ka pi gjakun këti popullit është komunizmi. Je dakord, Erion? Tani, unë do them... Prit, komunizmi na, nuk na qoj për para, në i farë mërë. Përse, t'ju bëjt për... Shiko, komunizmi është... Përse, koha e Turqisë na qoj për para, 500 vjet? Komunizmi ka qenë, koha e humbur... është i njëti mentalitet... Dëgjoj, e di pse shumica e njerëzve janë të zhgënjur, e di pse shumica e njerëzve janë të zhgënjur nga ky vrap shumë i madh. Po, po. Po pse demokracia? Pa nga... Sepse duhet japim sigurinë. Po demokracia 30 çana ka bë. Zoti e krijoi njeriu dhe i tha, ti je sundimtari i tokës. Po. Nuk është faji i Zotit që njeriu e sundon keq tokën. Dhe këta njerëz të cilët janë. Po si njeri kam të drejtë për shembull që të mos pëlqej pse Floriani ka më shumë para se mua, jo, sepse ka as nivelin e formimit të shembull, as nivelin e formimit, as nivelin, por i ka përfituar ato. Kush drejtësia në këtë jetë? Në fakt, nëse ti kush drejtësia pastor? Jo, po, nëse Floriani ka punuar tan kohën, tan jetën dhe ka krijuar një biznes. Jo, mos ka punuar ai. Ai vjen i katapultuar. Jo, ai vjen i katapultuar. Si ka ngatrojnë dy gjëra. Ti je duke folur për një grup njerëzish që kanë pasurinë e padrejtë. Për mënyrën e përfitueshmërisë, pra janë ca njerëz që shohin vetëm shifra. Ndërkohë që ne shohim vetëm punë. Nëse njerëzit kanë lidhje me organet gjyqësorë, kanë lidhje me njerëz normal. Pastori po thotë një person që e ka fituar me bukurinë e vetë. Çështja e gjykimit është një fazë tjetër. Atë çfarë po flas për çështjen e gabimit të pastorit. Atë çfarë nuk është gabim ti është organi drejtësisë. Jo, s'po them që është gabim. Mënyra se si është shpërndarë pasuria dhe mënyra se kush e gëzon këtë pasuri dhe sa të etur janë këta njerëz që shohin vetëm dollar, vetëm shifra, kjo është padrejtësi. Ata kanë grabit Ornela. Ata kanë grabit, ato që thotë kanë grabit. Nuk e kanë fituar ato. Po pra kush drejtësia në këtë jetë? Kush drejtësia në këtë jetë? Po nuk do jetë drejtësia. Do jetë drejtësi. Ku do jetë? Do jetë në fund ka drejtësi. Ku?
Në momentin e fundit, ti mendon që një njeri i gjithë marrin ti mendon që jo më nuk merr 2 metra dhe sepse ti mendon gropen, un mendoj ferrin ose parajsën. Jo më un besoj ka ferr dhe parajs. Po. Dhe un jam i bindur që pesha më e madhe e njeriu. Nuk e di fare. Nisë, nuk është trupi që e çon në fund të gropës. Më lejo tani ta bëj blasfemin deri në fund. Nuk e di fare, nuk beson fare. Po hallimall, po është zgjidhja jote dhe mosbesimi, kjo nuk do të thotë që s'ka drejtësi. Ka shumë njerëz drejtësie fituam në këtë jetë. Ka shumë njerëz në këtë vend që thotë ne kemi drejtësi të korruptuar. Është problemi i tyre. Jo drejtësia si organ gjyqësor, drejtësia me Zotin. Po prapo ka njerëz që cilët nuk besojnë që Zoti është i drejtë. Po atëherë pse beson ti që spaku Andrea që nga më i mirë se ti? Sepse unë besoj që Perëndia është drejtësi, Zoti ka vendosur drejtësi dhe njerëzit që nuk besojnë. Po do ta vini që në këtë tokë, jo thjesht ato. Njerëzit që s'besojnë në drejtësinë e Perëndisë do kenë një barr të përjetshme. E kush e shikon ato botë? Kush nuk ka nevojë? Po ti s'kam nevojë me, unë s'kam nevojë me pak. Kush e shikon ato botë? Dgjoj, un kam këtu një libër. Po. Që ka emrin Bibel. O pas të po kishtë drejtësi, për të veshin kryqën dhe shkretin. Një sekund. Për të këtyre germaveve, për të këtyre germaveve që janë shkruar rreshtave këtu, unë sheh njerëz ditë për ditë që shkojnë drejt therrit dhe unë predikoj që ata njerëz të thënë pastor, po kishte drejtësi. Si e shikon pastor? Si e shikon? Bieti nuk e veshin kjo çfarë. E kanë vënë për pastor, si e shikon? Se vuri drejtësi, bra. Ai ka vënë, ai ka vënë drejtësi, kryqi ka vënë drejtësi. Po është drejtësi. Shkoi u fliu më e miri i gjithëve. Po pra, po. Po pra përkuan drejtësia, sepse ai shkoi në vendin tim dhe në vendin tan. Ne meritonim të kryqëzohemi. Ai shkoi se deshën më e vrarë, deshën. Ajo pse po çfarë? Shikoj. Zoti ka pas qëllim që ai të kryqëzohej. Këtë e dim tash mbrapa e kanë ditë përpara. Jo, s'e kanë ditë përpara, s'e kanë ditë përpara. Shejtani se kishte çuar në kryq. Pastor, sa e vlefshme është një jetë me besim, me punë të ndershme dhe një jetë ku vrapohet mbas makutërisë, mbas babzisë, dhe në fund të gjithë po në një vend shkojnë. Unë jam shumë dakord që paraja është një mjet i domosdoshëm në këtë jetë. Po, i ka prishur punë besimit paraja? Shiko, që në momentin, shiko, nëse shikon, po, që nga momenti kur vllai në kopshtin e Edenit, në vrau në kopshtin, vllai vrau vllain në kopshtin e Edenit, po, që në atë moment arsyeja pse e vrau ishte makuteria, sepse ai ofroi Zotit, ai ofroi Zotit diçka e cila kishte më shumë vlerë, ndërsa tjetri i ofroi diçka e cila ishte shumë e thjeshtë për të gjetë fruta tokë. Ishte si një jetë normale. Bravo. Dhe ai nga xhelozia e vrau vllain e vet. Pra domethënë, vrasja e parë mbi tokë. Po nga xhelozia, po është pronari i atit ai sot. E kupton si evolon koha? Ato them si evolon koha? Unë ti mund të gjej. Tani pse ti ikim nga kjo jetë ne pa i marrë të gjithë njësoj të mirat materiale? Pse duhet ikim nga kjo jetë? Ato them një gjë, pse duhet të lutem, më dëgjoj. Po. Unë ti. Po jo se do ta shpërndajmë çik bisedën. Ne këtu si grup mund ta marrim atë jatin me 1000 euro për një javë, me qera. Në ditë. Dhe çfarë ndodh? Ne shijojmë shumë herë më shumë për një javë se ai që e shijon që e ka atë. E di çam tha një miku im që kishte jat, ai më tha kështu. Jo shitar. Okej, Klodi. Po shko provoj një herë më burr mos u bën me thani çka ka thani. Shko merre. Provoj një ditë. Na thirr që nevojë më shumë më burr. Po na thirr gjithë dhe ta provoj më se jam më se kam Klod. A po se ke pra këtë momenti. Po marrim një skafë burrë dhe ju pse duam jaktin. Po mirë, po skaf. Po pastori thotë mos ngelim me motor. Ka që e ka. Ne marrim ta provojmë pas. Me 100 euro e merr në vlorë. Okej, po. Se do ta marrim me 1000 euro. Marrim me 100. Kem kara burrën edhe u zgjidhë apo. Mbaroj loja. Që nga jakt pa dokument ai. E zgjidhëm. Po, Klodi. Yes. A je në temë apo si je në temë fare? Jo, nuk je fare. Do më thonë, ti bën një jetë, ti bën një jetë... Ishte duke meditu. Ishte duke me në gjumë, mi oke. Okay. Orelia, shiko, ajo, pa. Kjo diskurs të jëtë është që është ndryshëm. Nes nuk bëjmë fjalë për ato që e grabisin. O, Florit, të lutem, pse është ndryshëm tani, nuk të bën përshtypje ty, po, një biznesmen që po, tjetër, fiton shumë herë më tepër se ty, po, tjetër, ku puna nuk është gjithmonë tregues dhe... Nuk është misioni të gjithë. Po përpara Zotit shkojmë të gjithë njësoj. Unë se di, kur shkojmë do të them, po se di, do shkojmë. Unë po them gjithë barabartë shkojmë. Si që kam me poshtësi. Bletë, ku di që unë po të po pa e bëj, po e bëj me baston. Një njeri që ka fituar me poshtërsi. Me këtë do të bësh basin me mua. Një, me ty. Hajde. Nëse ai bën, një sekond, nëse Zoti prihet lutem, ja. E ka të ndaluar pastori të bëj baste, mos e vë. Okej. Ai po thotë kuptimin, po të sfidoj thotë. Po të sfidoj, unë do të them një gjë. Nëse ai e bën gjumin rehat në darkë,
që se ai ka hyn hak njerëzve, un po të them që ajde më thuj, pastor, ti je një rrugë. Pastor, përse nga troni, dhe shpi, a i që ka gja, njërësit e një që kanë me padrejtësi, i ndjek padrejtësi, jo, padrejtësi e një ndjek shpirtrisht. Unë jam njëri që besoj. A du t'i nekin padrejtësia, edhe drejtësia du t'i nekin ato. Ne flasim për njërës që e fitojnë me drejtësia. Unë që e fitojnë me drejtësia. Me drejtësia, po padrejtësia, a i që ka valigjen me lek, a i që vendosë që po thonjë drejtësin, shkon ja qonë poshtë bankës dhe shikojmë se ku janë sot. Do më thënë, vjen merë tokën ty, vjen merë tokën mua, dhe ti e shikon që mas një muaja është ngrit një gradacel 40 kat atje. Dhe ku do vlejti drejtësia pastor? Dhe të gjithë keni drejtim të paditur. Dhe si do shkojmë përpara Zotit të gjithë pastor? Vrapojnë në drejtim paditur se oj kërkojnë mi vra, oj kërkojnë mi fut pastor. Po tani unë nuk po shkoj. Atë që unë shikoj është fëmijët e tyre po vrasin akoma rrugëve. E shikon merr makinën e 100 mijë euro, i duket vetja mret se kam babën thotë ai biznesmen. Kam një filozofi që është afër me ta. Unë kam frikë nga karma. Unë nuk bëj keq, sepse kam frikë se... Pra, nuk e frikë nga Zoti, ke frikë nga karma. Nga karma, pa tjetër. E shikon, urdhra, pastor, përgjigjë ju ka. Unë ajo e keqë që i kam baun Lodit, kam frikë se mund nëllin mu, mund nëllin vlajtim, dhe shumë e dhimë shaja. Unë nga kjo, unë nuk është se kam frikë, nuk e di që banë botën tjetër. Nuk e di, okej. Okay. Zotëria thotë që atje do dalim gjithë bara, unë nuk e di atë. Shiko. Para një dhe kur ta provoj, pas e do të them. Shiko. Unë kam frikë, po i bana keq dikujt, po nuk shkova mirë me njës të shpisë. Po nuk desha print, mos lëndoj print. Edhe është ma keqit e print sepse s'kemi shumë kohë që t'i shijojmë. Kështu që unë mundohem, kam frikë nga karma. Kjo nuk është se ke frikë, ti beson te kjo gjë. Dhe kjo është mos apo jo, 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 unë kam frikë. Unë kam frikë. Është diçka që bëna keq. Po i bëna keq Erionit, do të më kthehet. Unë nga kjo kam frikë. Fjala karma ka dalë nga Bibla. Po tjetër. Sepse Bibla thot e ka nxjerr. Sepse Bibla thot njeriu do të korr atë që ka mbjell. Po tjetër. Ka marru historia. Unë e ti mund... Po mirë, po sigur, për shumë, kemi një njeri që zbeson të Zoti. Nuk beson të Zoti. Ky po dojnë e ta shioj edhe si dojnë. Se ky zbeson të Zoti. Jo, po patjetër është zgjedhja e tij. E kupton? Njerëzit që femra, toka, apartament, shoti Vidalga. Pa tjetër, po unë... Se kësë e di që ka një jetë tjetër. Por, unë them këtë, që jo të shkosh të shkatrosh jetën e tjerëve për që ti të gëzosh sukses, po të gëzosh para. Për këtë. U shkatrua, u shkatrua. Që të me thëna, kemi ardhë nga majmuni. E ka fajnë majmuni. Jo, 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 nga majmuni shkëna. Si mas kësaj që thuti, do të thot që lopa ka ardhë nga peshku, po nuk është një gjëtësi. Po nuk më ka qënë peshk lop. Po peshk një peshk. Ok, shkëm në mesaj. Shkëm në mesaj. Ja, në me thëmë, mesaj e shumë. Eksperienca jetës në ka të regu që ato që janë marrë me pistëliqe, ato që i kanë fitu let, ato që i kanë fitu në kërështetit, në kërështetit, ato nuk kanë përfundu mirë. Por, ato nuk është se e kanë ba, nuk është se e kanë nëllë, sepse nga Afrika që një ditë do shkojnë të parasitën para Zotit. Por, sepse, me të shohim... Lorian, sa raste ke që maskarend, bajnë maskarend? Që unë shofë dita ditës që ato që kanë bakesh në është avonon 5-10 dhe atyre i është këthy ose në trupin e tyre, o është këthy në familje, ose është këthy në dëshamisë dhe tyre. Pra, po thua që duhet besojmë ke Biblia, ke karma. Unë besoj të ajo që a atyre pyetja finale është, kjo jetë, e kam e Klodin parë, është dhënë për të shijuar, apo për të vuajtur? Dëgjo, tani të dyja këto janë pjesë të jetës. Do më thonë, si vuajtja, po të tani, ke njërës që thotë... Në qofë se thua, la vita e bela është tjetër gjë. Në qofë se thua, life is a*****, na fani me ve me bip, do më thonë, janë është komplet e ndryshme. Qa është? Jeta është... Se këtu të dy askë... Duhet për të jetuar. Atere, unë them, jeta të është dhuruar për ta jetuar, për ta shijuar, dhe sigurisht për ta, jo sigurisht, po për ta respektuar. Sepse nga moment që ti respekton, shijon, vlerëson jetën tënde, automatikisht ti shijon dhe respekton, vlerëson jetën edhe të tjerëve. Po nga moment që ti nuk vlerëson vetën tënde, nuk shijon jetën tënde, sepse thu, okej, qam i të re, automatikisht ti shkon dhe shkatron dhe jetën tjerëve, sepse të bën përshtypje fare, nëse ti shkon i merë jetën dikujt për 5 lek. A kupton? Dhe kështu që për mua do më dhe në them, por gjëja, dhurata më e bukur për mua është që, është kjo dita sot që unë zgjova, hapa syt, jam këtu me ju, nesër pastaj, them, jam njëri privilegjuar nëse do zgjohem. Klo, duhet të mësojmë, të falenderojmë Zotin çdo ditë që hapim syt. Dëgjo, unë do më dhe në, ti ke qënë të seancët e mija dhe jogës, në përfundim të çdo seance, sigurisht, unë kam 6 pika, do më dhe në, të cilat jam mirë njohës dhe falenderoj, ndryshimin ndërmjet disa, për shkakun, i kërkojnë Zotit, unë nuk i kërkoj asgjë Zotit.
Do thon, unë i them Zotit faleminderit për shëndetin që kam dhe ça bëj gjatë gjithë ditës i them bravo vetes. Nëse unë erdha këtu i them bravo vetes dhe sigurisht ju dyve që më ftuat, por për sa i përket komplet gjërave tjera pastaj janë vetëm dorën time. Nëse ndodh diçka, nuk më them që kështu e kishë shkruajtur Zoti. Thjesht kërkoj që të heq përgjegjësinë nga vetja, të fajsoj dikë. Nëse unë iki rrugës, dikush po themi ku ta di unë, para ca kohësh bëra një aksident me makinë, tani ça ti them unë, kështu ishte shkruajtur? Jo, thjesht isha unë me një çik me shpejtësi. Okay? Se si reagoj unë, tjetri dole nga makina ishte i nxehur, thjesht isha që i thash dëgjo. Shumë interesante kjo për një debat tjetër, Klot, kjo është një temë tjetër. Pastor, unë besoj që jeta duhet gëzuar në çdo moment. Një jetë që brenda gëzimit nuk ka edhe dhimbjen, nuk është jetë e bukur. Një jetë e cila brenda saj nuk ka edhe vujtjen, nuk është jetë e bukur. Nuk shijohet jeta. Kam përshtypje Jezus, pastor, janë postulate këto. Po më dëgjo pra. Se edhe ti nuk e pranon dhimbjen brenda jetës tënde. Nuk ka njëri, nuk ka njëri në këtë botë që nuk ka dhimbje, nuk ka shqetësime. Problemi është njerëzit nuk e gëzojnë jetën. Për te i kësaj studie, desha ta them që në vidim, ke qindra mira njerëz të cilit janë në përspitalit që do të donin edhe një dit jetë më shumë, dhe ndoshta nuk e kanë këtë shansë. Gjë e më bukur është ne e kemi, dhe ne duhet ta gëzojmë. Jezus Krishti thot, merë një zemër, thot, unë thot, në botë do keni mundime, unë e munda botën. Që do thot, besimi që e keqja mundet, besimi që për te i errësirës ka dritë, është ajo e cila ty t'jep një shansë të mrekullueshëm për të jetuar. Dhe Bibla thot kështu, e fillon ditën me errësirë, jo me ditë, dhe pastaj thot del dita. Shumë e bukur. Flori, kur zgjohem e kam pak ndryshe nga çfarë thotë Klodi dhe pastor. Unë kur zgjohem shoh që e kam grun në krah, shoh kam çunin në dhomë tjetër. Po sishë një sot. Vin 200.000. Po dhe ne kemi. Në rregull pra. Kjo është si marr telefon prindë mia, mia dhe kjo është kësia mama, u si lutem kërkujt, i lutem veç familjes time dhe sa jetë që po jetoj. Me rre numrin tim telefonin se jam i bindur që do marrësh një telefon i ditë më lut për ty. Do kesh nevojë për pastorin. Për pastorin. Erjan, mesazhi? Okay. Po dhe ti merr numrin e Florit se mund të kesh nevojë. Po patjetër, unë do ja marr se un kam nevojë për Florin. E bëm mohabet para takimit. Tani këto janë nga temat më të rëndësishme të jetës, sepse kam vënë re që ka plot njerëz që jetojnë thjesht për të parë të tjerët. Është e vërtetë apo jo? Është për të parë të tjerët. E kupton? Ç'a bëri ajo, ç'a tha ajo, ç'a bëri ai? Shikoni ç'a bëni vet, ç'a thoni vet, ç'a hani vet, ç'a pini vet. Dhe për mua jeta s'është dhënë as për ta shijuar, as për të vuajtur prazer, jeta është dhënë për ta ngritur. Shumë e bukur. Mirë, kjo ishte rubrika jonë e parë. Vëmë që ashtu si çdim të shprehemi dhe të flasim ne këtu në Bardhazi për gjëra që ne na shqetësojnë, ë, vrapimi ndaj për një shuk parash, është vërtet një shqetësim i madh sepse duhet të shijojmë jetën. Do ndalim një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të takuar në kauzën numër 2. Më në fund u bë amnistia. U mblodhën e u strëmblodhën, po qa zgjidhën? Këtë do diskutojmë sot në studio me një panel të zgjedhur si gjithmonë. Rikthehet në studion tonë, mika e dashur e emisionit tonë, Mirela Jorgo, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Miku i dashur i emisionit tonë, Endrisha Bani, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit. Dhe ajo që nuk mungon kur në emisionin Bardhazi, avokatja Ariola Sheri, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Tani ti bëjmë kokë ashtu siç dimë ne, kjo amnistia është pazar? Pse qesh? Shiko, unë është pazar? Nuk do ta nisja tek pjesa e pazareve, se sa do ta nisja ajo që më shqetëson më shumë është fakti që ne jemi vendi i parë në Ballkan. Që edhe dënojmë edhe falim. Jo, që për 100.000 banor kemi 197 të burgosur. Ne kemi vetëm burgje, ne vetëm dënojmë. Dhe masat më ekstreme që japim për masat e sigurisë janë masa me burg. Do me pjesa dërmuse që janë para burgimet, ose të para burgosuri, ku numri sa vjen dhe shtohet, po. Dhe pjesa e saj vjen për faktin pra, që gjyqtarët, po pa tjetër, po. Gjyqtarët... Po që kuptim ka tani pro amnistis? Edhe i dënojmë edhe i falim. Jo, jo, po për problemi i është shumë, amnistia nuk është vjen fjala që ti po i dënona, po i lirona, po... I shkurton dënimin. Ka një, është një dhurat e parlamentit që të pak të një herë në kashko, ka që në 2019 që nuk është bërë amnisti. Normalisht është një drejtë e individit, është drejtë e në kushtetuse që duhet bërë amnistia. Është pazar për ty? Ariel?
Në fakt, duke marrë në konsiderat edhe me atë që e nisi Mirela, pra, a ka humanizëm, a s'ka humanizëm, a mu ta konsiderojmë... A është pazar, po të pyes. Ideja është këtu, vetë kodi penal, një nga parimet bazë dhe themelore të saj, ka humanizmin. Humanizmin në përcaktimin e fajsis dhe në masën e dënimit. Po. Në momentin që pas muajve dhe seancave parlamentare me flakadan, me karige, në me mes të parlamentit, me stadium, me stadium. Atere, në momentin që për këtë projekt ligj duheshin vetëm 84 vota dhe ne kemi 110 pro, më bënd të mendoj që ka diçka në prapavi. Ka një pazar. Endri? Shiko. Ke blerë atë tabletën e re, se po e shikoj që po merresh. Po, është version i vjetër, jo po mbaja shënime. Okej. Amnistia ekziston që në antiketet, si koncept. Po. Po kur ndodh? Po. Ndodh për qëllime humanitare, pra kur ndëshkimet janë shumë tashpra, ku trajtimi në burg është jashtëzakonisht i keq, për shkenjën drejtat e njeriu dhe tjerë e tjerë, dhe për qëllime humanitare, se ka shumë burgosur, si përfaqja për të burgosur shumë e lartë dhe tjerë e tjerë, merret ky vendim. Po. Ndodh kur ka pajtime kombëtare, pra janë arrestuar njëra palë, një minoritet e tjerë e tjerë, mblidhet parlamenti i pajton. Ndodh kur ka ndryshime si 1990-ën. Pra, që ishin dënuar për... Në rast të historike, po thua. Ishin dënuar ata se kishin folë për agitacion propagandë, pra normalisht që duheshin falë. Ishin dënuar kotë, po. Pikërisht, pra kanë ndryshu sistemi e tje. Asnjë nga këto arsye, nuk më duket që është arsye pse po ndodh kjo. Dhe përveç faktit që nuk u sqarua kush ishte arsye reale, e dyta, shif kush janë veprat që janë falur. Kush janë falur? 15 nga veprat janë vepra korrupsione. Korrupsion aktiv, korrupsion pasiv, ndikim i palishëm mbi zyrtarët publik. Dhe dy vepra janë korrupsion në zgjedhje. Pra praktikisht falen njerëzit që janë dënuar për korrupsion, po? Dhe njerëz janë dënuar për vjedhjen e votave. Tani, pra ti po thua humanizëm këtu? Që kjo është një shitje apo jo? Është pazar midis dy palëve, po dhe telenovel, sepse këta kacafyten djegin parlament i thua këta, po ja han gurmazin njëri tjetrit, ku vjen puna prapa skenë, takohen pam i falin. Të gjitha ata që është shpenzuar një energji e jashtëzakonshme për të jetuar, për të dënuar. Po Spaku ka reaguar? Po çfarë bëhet Spaku? Shiko, ne kemi ndarë tri pushtetet. Po. Pra parlamenti ka të drejtën të bëjë ligje. Kuptova. Sigurisht i ka dhënë vetes të drejtën dhe të falë ata që ka dënuar gjykata. Po. Kjo është shqetësuese sepse në thel falen njerëz të cilët praktikisht i çon një mesazh të gabuar. Pra kush është mesazhi? Mesazhi është vidh zgjedhjet se s'ka problem. Se si do falesh pastaj. Nesër pas nesër mund të falesh. Shiko, unë do ta nisja nga fakti që je dakord me çfarë thotë Endri një herë? Nuk jam në rastin që nuk mendoj sepse shiko, po ta vësh re me kujdes aktin, projekt ligjin që ne kemi përpara, ka deri diku kontradikt dhe mund të ketë pjesë të interpretimit ligjor. Nuk them se jam dakord që mos flasim se shpjasin ato në parlament. Jo, jo. E vjen doktor tani, a mund të falet një person që ka vjedhur votat? Po se nuk e ke pra. Nuk e ke se është shiko. Nuk e ke, e ke shiko. Si nuk e ke? Ai do thot, ai do thot. Jo, jo, ta lexoj unë. Po, ne kemi se duhet lexuar. Po, korrupsioni aktiv në zgjedhje. Ne kemi 328A, përdorimi funksionin publik për veprimtari politike ose zgjedhore. Mund ta sqaroj unë. Neni 4 që është kriter ndalus. Të gjitha ato që thuhen që është tek neni 75 fraksion A i kodit procedurës penale dhe ku thuhet gërma B, C, Q dhe kanë përjashtuar gërmën A në nenin 4 tek K-ja. Mos e bëjmë kaq teknike, lutem. Jo, jo, e kanë fjalë shumë pra ne po themi se është e kanë përjashtuar subjektet e SPAK. Ka kritere preja, domethënë ndalus. Po. Qofse të kuptova drejt. Pra Mela po thot, subjektet e SPAK-ut, pra ato që janë në hetim ose në gjykim, po. Nuk falen. Po? Kush janë subjektet e SPAK-ut? Ministri, presidenti, deputeti, kryetari i bashkisë. O po edhe polici thjesht. Jo, nuk është subjekt direkt i SPAK-ut. Nuk janë dënuar nga SPAK-u mo. Ashtu, pse janë dënuar ata? Pse tu do ta? Mund ta shpjegojmë ata shpjegojmë të vjetra. Ata shpjegojmë. Mos fut mburr. Nela, mund ta shpjegojmë edhe një herë. Mos ta prishim. Endre, mund ta shpjegojmë vetëm me jam duke shpjeguar. Katër. Tani çfarë do? SPAK-u ka këto subjekte që çado që të kesh ti me këta, edhe sikur të kesh një ti nuk i jep dot amnistia atyre. Një sekond. SPAK-u ka këto subjekte. Çdo gjë që lidhet me këto subjekte shkon në SPAK. Korrupsioni.
edhe njëherë, subjektet, personat. Pra nëse ti ke një problem me Presidentin e Republikës, me deputetin, me ministrin etj etj, këta gjykohen vetëm nga SPAK-u. Jo vetëm këta. Por njëkohësisht, jo vetëm ata. SPAK-u ata marrin fjalim apo? Po, po mbaroj. SPAK-u njëkohësisht merr edhe me disa vepra, siç është korrupsioni, me çdo që të jetë. Krimi organizuar, kushdo që të jetë. Përpasoj, pra ajo që po thot Mirela është subjektet e SPAK-ut janë përjashtuar, pra nuk mamnisohet ministri, deputeti etj. Drejtorët poshtë, ata që kanë vjedh vota për ministrin, ata që kanë vjedhur lek, tendera për kryetarin e bashkisë, ata amnistohen. E po nëse që nga kështu pasaj... Jo, jo, nuk amnistohen, kanë kriter ndalu, se ka të njëni 4... Po, Ariola, të lutëm, se arrojë pas... Jo, të lutëm, do, Mirej, pra që të klasim e rrath. Ka një loj keq interpretimi... Jo, jo, nuk ka asë një loj keq interpretimi, projekt ligji është konkret, e kemi në bitavolin... Po, kanë ndryshuar, dhe se di fare... Tani, ndryshuar, atere... Se di kush është miratuar njërë? Një moment... është miratuar bashkë me propozimet e deputetit Gazmend Bardhi. Kështu që amendamentet apo ndryshimet që i kërkonte projekt ligjit një për protestuesit, për ish protestuesit, për grumbullimet nëpër manifeste që kanë kryer. Se këta që godasin shtetin protestuesit. Dhe e dyta janë dhe ato subjekte që janë dënuar nga gjykata kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, pra GJKO-ja, por ato subjekte dhe për ato vepra penale të cilat para shikohen në nenën 75A. Tani, në përgjithësi, që të kuptoj, në përgjithësi, në përgjithësi, që të kuptoj, i çoroditë njerëzit. Që të kuptojmë çfarë përfshin nenën 75A, pika A, pra ata që amnistohen. Nuk amnistohen, kanë kriter ndalu, ule dënimi, po jo se amnistohen. Amnistohen, që do të thotë. Nuk amnistohen, po më dëgjoj një sekondë të lutem. Dy parime ka ligji, dy qëllime ka. Dy qëllime, ose të përjashtohet nga dënimi, ose të përjashtohet nga procesi i penal. Tani ka pasur. Këto dy qëllime janë. Te këto dy qëllime ka pasur pazare. Po pa diskutim, se po të rendis un vetëm disa nga veprat penale në të cilat amnistohen apo përfitojnë nga qëllimi i ligjit. Po janë të njëjta ato që është pa diskutim. Janë krime kundër autoritetit të shtetit. Vepra penale kundër veprimtarisë shtetërore të kryera nga shtetasi të lutem. Ka katër kritere ndalues për përfitimin e amnistisë. Nga punonjësit shtetëror. Nga punonjësit shtetëror, unë do të citoja nenin 260, i cili është për korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor. Po ashtu, në këto dispozita, janë vepra penale kundër drejtësisë, për shembull neni 319 i kodit penal, i cili thotë korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë. Pra, dhe pjesa e katërt, në të cilët përfshihen pikën A, një sekondë lutem Ornela, mos më ndalo, dhe është e fundit, është e fundit. Tek pjesa e katërt, të cilët përfshihen pikën A të nenit 75A, janë vepra penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. Që do thotë, për shembull, është neni 328 i kodit penal, i cili është korrupsioni aktiv dhe pasiv i zgjedhjeve. Po, shumë mirë. Në zgjedhje. Po, atyre, atyre, unë, ky ishte për fundim elektoral që ju tani se kuptova. Kjo që u tha, tash e ke, jo, e ke neni 4, të lutem, e ke neni 4 kritere ndalues për përfitimin e anë të gjitha ato nene që lexove. E thotë neni 4 kriteri ndalus për përfitimin e amnistisë. Po kriteri ndalus është për... E ke ndalus, e ke pikën K, e ke dhe pikën J, dhe ti thotë dhe gjithë ato që përmëndet ti janë të përmëndur atë tukë. Po ke përjashtime, dhe gjë, Mirela, ajo që duat të... Ajo që më bëri përshtypje nga gjithë kjo, ishte një deklarat e ish liderit Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, që më në fund... Po? Më në fund, pas ka shumë kohës, sepse djalli fshihet në përmjet rjeshtave. Që do të thotë që dhe pse është kriter ndalues, edhe është shkruar që është kriter ndalues, nga nga tjetër, pra ato që të gjithë personat e dënuar thotë të cilët nuk plotësojnë kriteret, e thënë dryshe, kush nuk plotësojnë kriteret, bëtë së dëja, dërsa aja i plotësojnë. E ke këtu, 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 e ke k
Si e pengon procedurën? Që do thot, edhe puna që ka nis prokuroria, vetëm ata që janë jo, po qëllimi janë dy qëllimet e ligjit. Unë e di ishte kështu, vetëm ata që janë dënuar në datën e një gjykimi që janë procesuar që janë në hapur kallëzime dhe janë kanë marrë amnisti, janë pjesa e atyre që pushohet. Pra, ndjekja penale, do të thënë ka marrë nga dënimi dhe ka marrë nga ndjekja penale. Po ky që ka amnisti që ka grushteti më po. Po patjetër pra, ka marrë spaku dosjen, e ka marrë spaku. Ky që ka antispak nga amnisti. Ka çuar nisma thurë një kallëzim, e ka marrë spaku dosje, e ka bërë gati. Ka filluar procedimi, ka 2 vjet. Ja pushon ai, thot hidhat e dosjen koshta se e fala unë. Kjo që ka drejtësia që ka pavarësisht, doja të shtoja Endrit që mezi po prisnim ne, doja të shtoja Endrit pavarësisht nga momenti. Po, atëre pse kurse që okej, atëre pra po përti Skaluli, dhe pavarësisht nga momenti i regjistrimit. Takohet me Ramën, takohet me Ramën, dhe kjo është pjella e parë. Saliu është në arrest tani, si takohet tani? Takohet në parlament, takohet votat, se dhe tha, nuk i ka 116 vota Ramë. Në fakt, kjo është pjella e parë. Do me thënë edhe një që ta kuptoj publiku. Kjo është pjella e parë e kësaj martese. Atëri, më fa një moment, në një projekt ligj. Po përsërit edhe një herë lutem. Martesa burr, do me thënë, që nga prapë edhe kjo, si ato atëre që bën për kushtetutën, që kur ja futu kushtetutës, u bë kushtetuta me asëm edhe smori më fry. Ka një problem ky projekt ligj. Jo, të ky projekt ligj, Erjon, është 2008-2.0. Po. 2008-2.0. Është versioni i dytë i 2008-s. Ne do ta shohim, do ta ndiejm dal nga dal se kush është produkti i kësaj marrëveshje. Pra, me pak fjalë, ta sa herë që bëhem bashk, aq herë na dëmtojnë institucionin humanizëm ata. Dëmtojnë demokracin, po i çfarë mos ka asnjë. Erjon, ka si humanizëm ne ata që kanë vjedhur votat. Humanizëm ata që kanë vjedhur votat. Ne kanë vjedhur humanizmin, ne kanë vjedhur 4 vjet që nuk është bërë amnisti dhe është ishte i domosdoshme. Ishte i domosdoshme për të bërë amnisti. Sepse numri i të burgosurve dhe parë burgosurve është shumë i lartë. Një sekond, ka të drejtë Mirela. Ka shumë njerëz, ka shumë njerëz në burg. Pa diskutim. Bëjmë amnisti për të gjithë berberët që lëshonin faturën që u arrestuan. Të bëjmë amnisti për gjithë njerëzit që u çuan në burg sepse s'paguanin faturën e gjisë elektrike. A bëjmë amnisti për këta ne? Bëjmë amnisti për ata që kanë hap dritare, që kanë riparuar çatin që janë në burg. A do t'i lecosh burgun? Amnisto këta. Njerëz të zakonshëm. Sa amnisto drejtorët që vjedhin lekët e tyre në burg? Ishte vërtet që kanë vjedhur votat. Pra nuk është humanizëm kjo. Duke nisur dhe nga peticioni që kishin bërë të burgosurit në burgun e Peqinit, ishte peticioni jashtëzakonshëm të ishte i shumë i domosdoshëm për të bërë sistemin e drejtësisë. Po, e minon? E dekurajon. E dekurajon. E dekurajon dhe jep mesazh dhe aty, shiko. Çfarë pati ndodhur? Falë se po jam marr fjalën e Mirelës, po çfarë pati ndodhur? Po. Me avancimin e spakut vitin e kaluar, me ardhjen e Dumanit në krye dhe plotësimin e BKH-s etj. Qartë? Pati një lloj ankthi në të gjithë administratën, nuk firmosin më drejtorët, varësit e tjerë, sepse ai që është lart nuk vjet vet, vjet përmes këtyre që janë poshtë. Këta u stepën, sepse u arrestuan drejtorët, u arrestuan inspektorët, u arrestuan njerëz të nivelit 2 dhe 3. Po, normal. Atëherë, çfarë është amnistia? Amnistia është për të çliruar ata, për të thënë servisin menjëherë se këtu je, ja ku jemi ne. Ju do vazhdoni të vidhni për ne. Kur të vi spaku ke dera, ne do ju lëshojm prap. Ky është Elbi. Pra praktikisht këta prap? Po Do me thënë që ta rafinojn... unë nuk e besoj që është kështu, se po ti është kështu. Kështu është. Se kemi dhe po të shkirojnë makinerin. Një sekund, se po ti është kështu. Këtyre, po ti është ishte të kurur. Makinerin e ty po e shkirojnë, po e relaksojnë dhe po e thonë turuni. Dhe se cili ka qetën e vetë, turuni bugjetit publik, se si kjo do me thënë, të shkatrosh çdo institucion, që kemi 10 vjet që me zi ngritëm, dhe 10 vjet që i dëgjojmë që do bëhet nami e do bëhet pastrojtë. Dhe të vrasës shpresën e shqiptarve, që këtu po bëhe i drejtësi. Unë se besoj të Endri. Gjithë, nuk e besoj të 100%. Nuk mendoj sepse u bë një luftë shumë e madhe. Shumë e madhe. Kjo drejtë që Amerikanë të gjunë. Nuk e besoj të që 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 gjithë. Pa. Se, pa që nuk po themi që ia fut kot. Jo, jo, ne la, e keq kuptove, nuk po themi që spaku ia fut kot. Spaku është në rregull, po ta shkruaj. Spaku është okay, nëse e marrim një për një, sa investim. Po tash ministri i drejtësisë i fut një amnisti. Ornela më fal. Edhe koca po burgosen ata. Sa investim të burimeve njerëzore që punojnë nëpër prokurori, nëpër gjykata. Nuk po flas vetëm për prokurorët dhe për gjyqtarët, po flas edhe për drejtime. Jo, jo, ka interpretime, interpretimi që Ornela nëse është kjo është pyetja është çfarë fiton PD-ja, çfarë fiton themelimi nga çlirimi i njerëzve të korruptuar të kësaj administrate? Çfarë fiton? Praktikisht këta janë opozita. Këta janë opozita në parlament. Do këta duhet të ishin ata që luftonin, që denoncojnë e bëjnë,
Dhe kur vjen puna, këta bashkojnë votat për të liruar njerëz 15 vepra. 15 vepra nga ato që janë falur, atere, janë vepra të korrupsionit. Shko, dhe më lësh të ti them, shko, ke nenin 224 ke korrupsionin aktiv, ke nenin 225 korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror, nenin 225 fraksion një, mirë ndaluar, jo, një sekund, jo, a këto ka uli dënimi, por që kanë karakter ndalus që nuk merit amnisti, dhe këto i ke të për... Po i ke, jo, nuk i ka falur, i ke kriter ndalus, i ke të nenin 4, po i ke të nenin 4, më vjen edhe një, pse është ke lista e veprave penale, pse janë këto? Po nuk amnistohen, kanë karakter ndalu se kete neni 4, i ka gë dhe jo, po i kanë këtu për para, i ketu. Jem pse janë këto, ke lista e veprave të falem, pse janë këto? Kjo si projekt ligj, ja të them unë, kjo si projekt ligj, unë që jam kritikuse për këtë, është fakti që kanë lënë vënd për interpretimet të ndryshme. Do më thënë, ka një loj kontradite në piesën e hartimit të neneve. E kupton, është bërë një të dyja palëve. E kupton, por të bërë një, për të alën në një loj interpretimi, një boshlloku ligjor të tilë që mund të hedhësh dhe taj, dhe më të akthesh gjuna një nga duash. E disi ka shpjeguar mua njëri që merë vesh, më tha, Erion tha, është ndaluar figura tha, që gjoja nuk amnistohet, por individi do amnistohet. Po individi do amnistohet, se nuk do amnistohet të rret që kalon i qjell. Problemi është... Ma ka shpjeguar një jurist, se në Burg nuk shkon titulli drejtor, shkon individi që ka qenë drejtor. Ajo që më shqetëson në gjithë të situatë, nuk është pjesa të amnistia, se sa është pjesa çfarë edukimi ka kjo shoqëri shqiptare, që pret spaku, të ndaloj korupcioni. Spaku nuk mund të jetë ai elementi kryesor që do ta godasi dhe do ta qëroj plotësisht korupcionin. Jo, po friku ju ka futur ama. Është një figurë shumë friku ja ka futur. Është, okay. Problemi është çfarë ndiko, çfarë bën shoqëri shqiptare në lidhje me edukimin e shoqërisë që të mos shkojnë deri në degradim të institucioneve dhe të këtyre segmenteve të shtetit, por të mos kaluar në korrupsion total. Arrestojnë njerëz që lëshon prapë. Problemi, më kupton pra, ai që ka hyp në krye, ai hap derën edhe i nxjerr prapë. Burg. Po, deri tash i burg, jam dakord me ty. Jam dakord me ty, po ne kemi Rama ka 10 vjet që burg për njerëz të zakonshëm. A do vi dita të bëjmë burg për ministrat? Se ky është problemi. Pra ai ka futur në burg çdo njerëz të zakonshëm. Që riparon çatin, që hap dritare, që rregullon gardhin, që nuk pagun drita, ta janë burg. Ministri jo, ministri do amnistohet se është humanizëm. A ka si tu mere gjithë pasuria ku janë, e gjithë logarit bankare ku janë, edhe më mirë mos i fut në burg dhe meri shkarkoj ose i zhveshi totalisht nga pasurit, edhe një loj burgu është për atë një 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 Me këtë amnisti është amnistuar dhe kundërvajtja penale dhe gjoba që ai ka marrë. Pra praktikisht edhe ajo është amnistuar. Kanë vendosur karakter ndalus për veprat, por pjesa e individit pasaj ka një lloj klauzule. Kush është mesazhi që i jepet shoqërisë që këta janë të paprekshëm? Çka kemi vuajtur ne? Çfarë po thyen te spaku? Konceptin e paprekshmërisë, pra që këta nuk janë të paprekshëm. Çdo njeri që ka futur dorën në xhepin e shqiptarëve do paguaj për këtë. Me amnistin, këta dhe thonë, jo, nuk e lem ne të paguajnë. Po dhe në burg që futin ata e bën 5 vjetë dhe dhe i problem. A doli Alda Klosi? Si kishte, a doli Klosi? Unë i mori ato para që kishte brënda në... Jo, janë sekuestruar. I mori, po të tjepë, se vitëm ato ka patur. Amnistia, o të shërë, a ka patur vitëm ato ka patur dhe të tjerë, ku i kanë. Amnistia dhe a falit të një. A duhet marë të bëjt një analizë komplet. Pra, ajo, bëri sa bëri burg që doli shumë më shpejt se ç'duhet, nuk e di apo hetohet pasuria se thanë që po hetohet pasuria, po nuk kemi. Është për procedim penal. Është tjetër, domethënë po. Po jo, edhe pasuria aq 2 vjet është. Do falet fare si faj ky? Po. Pa nuk është bërë ky faj. Po edhe gjoba që është vendosur do falet. Ka disa kritere, Riona, që ta kuptojmë ligjin në tërësi. Po drejtoresh është ajo, ajo është ministre. Po mirë, pra mirë, po vet ligji përveç se qëllimi është që t'i përjashtojnë nga dënimi dhe t'i përjashtojnë nga ndjekja penale, ka dhe disa kritere që janë afatit ligjore, që mos kesh kryer ankim, t'ket marrë vendimin form të prerë. Pra, që ta themi me dy fjalë. Në tërsi. Ky terrori që përhapi në administratë, është përhap terror në administratë në spaku. Ai bëri reaksion. Ky terrori tani është anti-vaksin kjo? Do më thënë, është erdi Covid-i? Kjo është vaksina? Relaxon ai, i thotë shiko. Kjo është vaksina amnistia tani? Fillim nga fillimi. Pra erdi smundja, kjo është vaksina. I thotë si bie? Fillim nga fillimi, i thotë. Pa me radhë para zgjedhjeve i fusim një amnisti. Dhe krimi super specializohet.
Pra bëhet? Tashi. Po bëhet super. Të mendosh që këta drejtorët vjedhin për veten e vet, është naivitet. Jo, jo, atë se mendoj. Atëre, praktikisht këta po jo. Po nuk është kjo tema. Vazhdoni, jo, po gjithë ata që janë kap janë drejtorë inspektorë etj. Pra, amnistia është vaksina? Po këta, e Covidit. Po, patjetër, e antikorrupsion. Si antikorrupsion subjekte të posaçme. Antikorrupsion mos ta zë dot më sepse e të shiron prapë. Si këta që janë subjekte të posaçme të spaku dhe krimit të organizuar. Si dhe njerëzit e tjerë. Hapini, do të thënë, qepenat, çdo gjë që të futet korrupsionin mirë, e kupton se kanë gjetë një dy segmente, futeni mirë. Na kanë gjetë sa lek pa vjedh. Po, jo, nëse do të ishte kjo, kjo do të ishte vërtet e trisht. Po unë nuk e besoj që mund të ndodhë kjo. Nuk ka kritere ndalues dhe nuk e besoj. Nuk e besoj, nuk e besoj. Sigur të ma japin edhe me letër thonë Erion e ke gabim, un prapë se besoj këtë. Po këtë do ta lexoj me letër. Po ti ke gjithë vite dhe se besoj këtë, se besoj këtë, se besoj. Gomari kur e ngri Luani ta bëje ëndër tha. Alda Klosi po hetohet për fshehje pasurisë. Po. Neni 257 që do që po falet është shpallë të pafajshme. Po, refuzimi për deklarim, mos deklarimi fshehja ose deklarimi rënë pasurive. Po problemi që sa muaj burg bëri. Iku shpëtoi ajo. Po ka shpëtoi. Po mirë, pra po janë kriteret ndaluese pra ka marr formë të preventimi. Oj, ti e ke TK-ja dhe thot krime kundër autoritetit të shtetit e ke nenin 257 që përmende. Edhe një herë. E kupton çfarë kontradikte ka në këtë lloj kriteri ndalues për përfitimin e anës e ka një lloj kontradikte. Po ju mos ka lidhje se është për tjetër qëllim ajo. E nga troni, rela të lutem, pra, se Endri krijon vetë një konfuzion, vetëm sa t'ja sqaroj, një sekund. Të Endri, po. Do më dhe u falj. Po lekët? Ulet, ulet. Lekët janë sekuestruar. Jo, më janë sekuestruar lekët. Dhe kundër vatit administrative, po dakord, por nëse vepra, nëse e tim ndalon, nëse gjoba që është vendosur anullohet, merë lekët i shion ajo, e të shiron tup në sobës dhe fillon bëno gjak të shjetit. Do më thoshe se ishte bllokut tubi sobës, sa e kishte gjallë vite me tub sobe. Jo, unë se besoj se do ndodhi kështu. Do më thoshe për këtë. Do e sqarojam Irina sepse konfuzohet te kjo pikë. Nuk e besoj se jo pra. Por është vërtetës Rama e ka dash fort vendosjen e drejtësisë. Shirimin e tubit sobës. Jo, jo. E ka dash fort. Edhe besoj se e ka mbështetur fort që kjo të bëhet. Kështu që të dali një amnisti që të përmbysi një luftë kaq, unë nuk e besoj se mund të bëhet. Po ka dashur, të gjithë kanë dashur që të bëhet, po ju ka dalë ajo dashuria nga kontrolli, se nuk menduan që do të bëhesh kështu një profeci tani ose nga huaj Endri. Atëherë, shikoj, ja që ta përmbyllim. Qofse po bën një profeci na e huaj, se jemi bërë gjithë Nostradamus tani, po. Edi Rama, Ilir Meta, Sali Berisha kanë dashur gjithmonë të dënojnë të korruptuarit. Po nuk i le populli shqiptar. Pra të vetmit njerëz që duan të dënojnë të korruptuarit është populli shqiptar. Kurse këta të shkretët duan të dënojnë, bëjnë reformë drejtësi, duan të fusin burg, ngrehet populli dhe i mbron. Okej. Tani kjo është fatkeqësia, çfarë bësh? Kemi një elitë shumë më të ndershme se sa pjesa tjetër e popullit. Jemi në një min, domethënë në konkluzione, kështu që të lutem konkluzionin. Unë nuk mendoj që është kjo që janë amnistuar subjektet që janë subjektet të posaçme të spakut tani, dhe të që të kalojmë te një fjalë që është shumë interesante. Pa. Nëse kjo amnistia është një lloj falje që bëhet për arsye të ndryshme, që Endri e përmendi një fakt burgjet janë mbush plot, i kemi si ky është fakt, lot, është fakt. Lot edhe kushtet nuk i ke të rregullt. Kushtet i kemi fantastike si në Finland. Plus edhe të ardhurat, tatime, ato taksa që ne paguajmë, shkojnë, harxohen dhe nëse ti ekziston kjo falja, tani po këta të spakut pse të mos përfitojnë këta? Këta të spakut, prandaj thash, këta të spakut janë edhe këta, të gjithë janë barabar para ligjit. Të gjithë janë barabartë para Zotit, të gjithë kanë të drejta e detyrime, të gjithë janë subjekte, por këta u quajton sepse edhe reforma drejtësi që u bë, u quajton subjekte të posaçme, sepse u përfshin në vetë perceptimin që kishte opinioni publik për gjyqësorin, u krijua reforma drejtësi, u krijua spaku, u krijua GKK-ja, por në këtë draft që ne kemi, unë vazhdoj të insistoj që nuk është totalisht i anliruar, sepse kanë kriter ndalues të gjitha ato vepra të cilët u përmendëm, që janë që nga krime kundra autoritetit të shtetit. Pra, nuk është kështu siç thon Endri. Po, nuk ka interpretime. Ka keq kuptim. Unë vazhdoj të thotë që kanë kriter. Kush përfiton? Ne këta janë ndalues. E ke tek 75 fraksionat PCC-ja. Thuaj me vepra. Janë zyrtarët e lartë. Po, pra, vepra, jo, kush përfitojnë? Pra, kush është falur? Është fal njëri? Nuk quhet faj. Ata i është ulur dënimi. Kush ka përfituar? Mirela, sqarojmi. Mirela, se ka një vepra që kanë bërë ata që i është ulur dënimi. I është ulur dënimi për po këtyre pikave, domethënë në nenet kujt? Në nenet. Që kanë bërë çfarë? Po pra që janë zyrtarët e lartë. Që kanë bërë çfarë? Kanë bërë korrupsion. Corruption. Jemi dakord. Corruption. Okej, pra, e kuptova. Okej. Endri, konkluzioni? Atëre, shiko.
çdo sa herë që takohet Sali Berisha me Edi Ramën. Po ku takuan tani se është në izolim Saliu tani? Dashje ne nuk e di pse mund të takuar realisht. Po ha tani se e bëre si eglën që u futet do të doli nga duar. Po mund të takuar, mund të takuar goca e Berishës me vllajën e Ramës. Po Endri u prisja nga duçi tani me hipotezat të thonë se të vërtetën janë takuar apo jo. Endri, po japim një informacion publikut. Mos flasim me hipoteza, po kemi fakte ja ne do kupuqem. Ne nuk ju heqim presjen, ju Endri mos e ku ta sa transparente me publikun studia Bardhezis. Unë nuk rrikë brima Chelsea. Po ja fusim edhe kështu, shtim fallçi, janë takuar ata. Edhe një herë. Unë po flisja politikisht, se unë sërke vrima Chelsea për t'i ndjekur. E qartë. Unë them, sa e që këta bashkojnë, bëni marveshje, dhe se takime kam fjallë në parlament, bashkojnë votat, nuk ka ndodhë për demokratizim në vëndi. Vre patë se kam qefë të nuk është demokratizuar vëndi, kjo është problem. Endri më falë, ndjesë edhe njerë. Vre qik regjia të lutem këtë piesën. Ashtu, bravo, e pe? Jeshil të gjithë. Besi u bë jeshil parlamenti, u bë green, komplet si kanabis. Vërë dhe njerë. Kur u bën bashkë herën tjetër ta? Vërë dhe njerë, vërë, atë pjesën e Eduard Trokitjes e kam janë. Herën e fundit, u bën bashkë, herën e fundit janë bën bashkë, gjatë pandemis, për të fut në Evenburg. Pra e ndryshun kodin penal, për të fut në burg njerë që dishin pa leje. Po. Pra këta bëhen bashkë, o për të na marrë në Iliri, o për t'i dhënë liri vetes vet. O për t'i kushtetutën. Pra, sa herë që ndryshon kushtetutën, sa herë që ndryshon kushtetutën, e bën në kurriz popullit shqiptar. Tani, unë besoj që ky është një moment shumë i rëndësishëm. Ky është moment shumë i rëndësishëm që ne të mos vazhdim t'i amnistojmë më këta. Se nuk është problemi se këta amnistojmë vetën e vet. Problemi është se ne i amnistojmë këta. Okej. Pra, pse i tolerojmë dhe i amnistojmë kur këta për 30 vjet kanë bërë të njëjtën gjë, është i njëjti film, ne e dimë si mbaron? Po. Çështja është, do vazhdojmë të amnistojmë? Po. Apo do t'i japim atë që meritojnë dhe që kanë merituar për 30 vjet. Konkluzioni im është ky. Vërtet që vullneti politik ishte që në kryetherës kur u miratuan ndryshimet dhe kur u miratuan ndryshimet për reformën në drejtësi. Qartë. Por ajo që unë mendoj dhe mendoj realisht dhe kam filluar ta mendoj shumë më shumë këto kohë është që dhe pse vullneti i tyre për ta miratuar reformën në drejtësi ishte konkret, situata ju ka dalë nga kontrolli. Çka do të thotë që ata nuk e prisnin që gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit apo dhe prokuroria e posaçme të kishin këto rezultate dhe në këtë moment ata janë në panik dhe kur janë në panik gjendet vullneti për të miratuar projekt ligje të tilla. Nga ana tjetër, ajo që unë konkludoj për pjesën tonë, pra për popullin, për ne, konkludoj që të gjithë shqiptarët sigurisht që përfitojnë nga amnistia, ata që ndodhen në përburgje, po? Për vepra përkatëse, por ne si shqiptar, ne si popull, jemi mësuar të kënaqemi me shumë pak. E kuptoj. Erion? Amnisti, moj amnisti, thamë se ishe uj burimi, po na dole uj zi. Po që të bëjmë këture tani? Të ndalim një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe do të takohemi në pauzën e tretë. Ka plasi çështje e madhe, duket si e vogël, por në fakt është e madhe. Ku i ke rublat ti njërë, ku i ke? Unë rublat... Pal, pal! Ju duket si shaka juve, po do kryohet një komision parlamentar për punën e rublave. Se thonë, gojtë e liga, ose dhe të, jo të ligat, gojtë e mira. Po, që thonë? Që media ha rubla. Këtë do diskutojmë sot me një panel të zgjedhur si gjithmonë. Që të kuptojmë, ne si kemi pa kur rublat. Po ja pra këtë për këtë, për këtë në mërzitet njeri ue, për këtë rubla të asheshit në hiqë. Profesor Karamuqo, falenderit që jeni me ne gjithmonë. Falenderit juve. E rikthehet në studio Fatjon Softa, ekspert i çështjeve të sigurisë. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Dhe miku i dashur i studios ton, Kreshti Kosmani, Lëvizja Adeu. Thuaj edhe një herë që ta kapi kamerën. Adeu pa rubla. Lëvizja Adeu pa rubla. Mirë. Që kryeministri jon është artist dhe mjeshtër i këtyre situatave është se në një situatë të tillë ku kemi probleme me krizën politike, arrestime nga SPAK, të dali dhe ky komisioni parlamentar lidhur me paratë ruse, e të tjerë. E të tjerë, ruse e të tjerë. Më duket që është me e tjerë. Tani, si fillon historia? Ku ngjiz historia dhe një, problematika këtu? E para një ruse i themi ne se ai komision s'ka asgjë ruse brenda. Ai thot ndikimi huaj. Po.
Dhe ne s'kemi vetëm rusët. Po, okay. Ne kemi dhe pa kinezët. Po. Kemi dhe iranianët. Kemi dhe ca vende fqinë që s'na e duan të mirën tani që po shtojmë radhët e turistëve këtu. Që kanë kohë. Kemi dhe serbët nga Veriu. Që në mënyrë indirekte, fillimisht kanë Kosovën, po indirekte kanë dhe Shqipërinë, se interesat tona cënohen dhe aty. Kuptoj. Që kjo është një histori që filloi e para ka filluar herët në Evropë, sidomos vendet baltike. Ore ne çlidhje kemi këtu ne. Ja, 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 se do të zbres në drejt Ballkanit. Pastaj u prek Evropa, Shtetet e Bashkuara në kuadër të një rreziku të madh që e konsiderojnë Ballkanin, kanë shtuar iniciativat e tyre që këto çështje të fillojnë të parandalohen. Pra ndikimet e huaja me palë të treta malinje. Pse palë të treta? Rusinë nuk do ta gjeni këtu, as Kinën, as Iranin, po do gjeni palë të treta, OJF, personazhe dhe publike. Po, s'ke si marrë më njërë në në një që të politikanë, të cilët në një mënyrë ose një tjetër, rubla të përkthyera ose të konvertuara në Bitcoin, në dollar, në euro, ose në çfarë monedhe i duan ata tjetër. Vinë në Shqipëri për të ndihmuar apo për të dëmtuar? Ja, në Shqipëri është fantazi për piano me katër duar apo është realitet se kjo shumë shiko. Shumë e frikshme kjo se unë s'kam parë ndonjë që të mbroj haptazi Rusin në Shqipëri. Kës ke parti? Jo. Ke parë një helikopter ushtarak që vinte para shumë vitesh dhe vizitonte shqiptarë, vizitonte Bregdetin shqiptar dhe brenda tij ishin dy anëtar të kabinetit qeveritar dhe një turist rus i cili thoshte do investojnë në Bregdet. Kur ky turist i rus iku dhe u kthye në vendin e tij, u mor vesh që ai turisti ishte zvend shefi i FSB-s. Këtë e dini ju? Dhe këta anëtar e qeverisë, po çka kishte ardhur ky burri? Këta anëtar të qeverisë u shkarkuan në atë kohë. Erdhi për çka kishte ardhur ky burri? Që kemi bërë çikonte ky? Ky kishte ardhur në mbulim quhet. Po. Edhe merrte vesh ç'bëhet kthej, kush do investojë, ndërkohë vet nuk do investonte. Kishte ardhur gjëja si investitor, si investitor. Dhe çfarë dëmi na bëri neve sot? Ky na bë, ky erdhi brenda shtëpisë tonë, hëngri bukën, po. Përmbysi kupën dhe iku kaq. Po. Na prishi punë me investitorët e tjerë që realisht do donin të kishin investuar? Tani, shiko. Se ne tani po japim me Ksamilin. Ne jemi një, shiko. S'na ka prish punë. Kujt po japim Ksamilin? Po japim Ksamilin. Ksamili është dhënë, është ndarë. Sazanin, ndjes, lapsus. Sazanin, tani, a i një problem, Sazanin është, që mos i vim histori Sazanin. Ka investitor, nga ka përshu pun me investitor. Qa ka, këtu jemi në brikun e një geopolitike, geostrategie. Shqipëria ju e dini si është. Dhe ata kanë, duan të bëjnë ndikimet e tyre, ma linje, s'duan që të jetë si mirë punë të Shqipëris, nuk da kanë vënd partner, na kanë vënd jo mik të shpalur. Kë kanë objekcion ata biznesin, apo këto investitore strategjik? Potencialet ekonomike, ku hynë dhe biznesi, hynë dhe turizmi, po? Ato ushtarake të mbrojtjes, sepse duke dopsuar Shqipërin, ata i japin një supremaci... Që potenciali ushtarake? Ja, ja që ta mbaro, mos më ndërpre. Po? I japin i japin një fuqi shumë të madhe, një potencial të jashtëzakonshëm serbis në rajon. Okej, okay, që ta shpërndajmë çik bisedën, kryshnik. Për të, ja që ta mbaroja, konkluzionin, argumentin, për çfarë? Për të realizuar dogmën e tyre të madhe që e kam jetuar që para 2 vjetësh dhe që po zbatohet në Serbi, që është bota ruse. Bota ruse. Ç'është kjo bota? Ç'është kjo bota ruse? Janë vërsulur rusët ndaj nesh? Kaq të rëndësishëm jemi ne? Jo, është projeksion i natyrshëm, mendoj unë. Në 90-ën, Erjon, Ornella, po? Ramiz Alia pa të lënë një amanet. Do të bëheni me Amerikën deri sa të fuqizohet nëna Rusi. E dinte Ramizi? Po, po. E dinte Ramizi që atëherë? Po, po, po. Shkoi u mor vesh me amerikanët si do bëhet pluralizmi politik në Shqipëri e njëra tjetra. Tani, pra, peshqesh nga Ramizi kemi dhe këtë? Në 2022-shin, Rusia thyu rendin botëror në Ukrainë. Po. Sulmoi Ukrainën, ndryshua në shusë si tha Zoti Karmushu. Po. Ndryshoi gjeopolitika, po ndryshon gjeopolitika, po ndryshoi në ekuilibrat. Dhe sigurisht, këtu do të vinë parat, do të vinë tendencat me politik, me OJF, me biznesmen. Por, e rëndësishme është që të gjitha bëhen me maskën e aktorëve të tretë që kryesisht vinë edhe nga vendet të NATO-s. Janë kryesisht bankat nivelit 2 që po hynë këtu, pa? Nga aktor të antarë të NATO-s, pra po mbajnë për lëhur amerikane, për të mbuluar para ruse dhe para të lindjes apo të kineze. Rusia dhe Kina nuk e kanë fshehur dëshirën e tyre për të hyrë dhe për të prishur lojën. Dakord? Po vinë ca në investitor strategjik, ky do Sazanin, ai do Kepin e Rodonit, ky do Portin e Durrësit,
kompani që vin nga vendet të treta, kompani ka vende ku pastrohet i gjithë paraja e Rusisë, e lindjes e Iranit, Azerbajxhanit, Azia që ndërë. Tani kështë një kjo është fantazia, po kemi në i fakt konkret fantazia. Në raporte nga kaq, që shumë bimë më të tjë shtetëror, ka kaq. Po pëse s'kemi marrë veshët si gjenere, tani në të marrë veshët si. Dëgjoh me kujtës. Që pëse është një gjithë sekrete kaq e rëndësishme, sa po përganami këtu, të lutem mos e ndërprit rrjedhën logjike të bisedës se do i hutojmë shqiptarët. Po shqiptarët u hutuar janë në natyrë, çfarë ti bën? Nuk shikojnë këto gjëra. Do t'i kthjellojmë pra, tani am thënë ti ju kemi ftuar me t'i kthjellojmë shqiptarët. Po t'i kthjellojmë, po jo me kështu jo bazat ruse këtu. Po jo më janë realitete këto. Ma. Po ku po janë, janë realitete? Po ja po ti tregoj un tani. Këta janë në prime time. Këta janë në gazetar shumë të fuqishëm në Shqipëri. Ma, tani mos flasim kështu, të lutem tani, aman. Pra, jo, se këtu jap të drejtë Ramës pastaj që thotë mos e relativizoni. Ligji kundra shpifjeve që duhet bërë për mendimin tim. Në Shqipëri Ornela kemi një popull që doli e priti James Baker në gjysmë milion njerëz, 90-ën. E bani. Po mirë, kjo ka qenë dashuria jonë për ta ishin gjithë popull për perëndimin gjithmonë. Po. Perëndimin do shkojmë në Europë, na i shkatrruan. A kemi një fakt konkret? Fakt konkret. I shkojnë i merrani shishit, shërbime sekrete, po, në Shqipëri. Po ju kemi ftuar studio tani, do flasim me fakte apo? Ne kemi shërbime sekrete. Do flasim me Orvin, kemi një fakt konkret. Ja ta japun faktin. Po ma thuaj. Ka japun faktin. Po. Kush ka qenë me Amerikën këtu? Po. Kam filluar unë konferencat për integrimet euroatlantike në 2002-2005. Ja pra po të vi pra, 2005 kam pasur një institut që merr me studime gjeopolitike. Po? Takonim ambasador tuaj, e kuptoj. Brian Schott, Rima Kohler, Thomas Sillinger. Okej, okay, po kuptoj gjë nga fakti rusën tu. Jo, prit. Po. Edhe po përpiqeshim që të mbanim aksin gjeopolitik, gjeostrategjik euroatlantik. Po. Kush punoi këtu për Amerikën ose u arratis ose u përzu nga Shqipëria ose po largohet, po merr valizhet për largohet. Po ne kemi kryeministra që i kanë marrëdhënie të grur me Amerikën, çfarë do të thotë kjo tani? Po. Tani shërbimet e huaja, vendet e treta po ndikojnë Shqipëri. Dhe mirë ata që kanë qenë nuk me perëndimin. Nuk po shikoj faktin. Fakti pra. Pra. Kemë një fakt konkret. Ja ta morëz. Ja vë një fjalë vetëm. Ime shoqë është shtetase shqiptare amerikane. Po. Ka 12 vjet që ka ardhur lufton me mua me lëvizjen Adeu në Shqipëri. U shkon me marr punë, është inxhinier e kimiste pas një 9 në diplomë. Ka marruar në Amerikë, tu në Zvicër master, ka drejtu fabrikë. Kur i thot dua të punoj, i thon kush je gruaja e kujt je ti? Thot është gruaja Kreshnik Osmanit. Ë? Pas nuk është fakt po flasash. Sepse gjuan luan opozitë kundër qeverisë. Është rast. Kush është me Amerikën këtë vend? Po goditet. Tani a do ndryshoj ka hyr Amerika apo jo? Unë nuk e di, do ta mbetet për të parë. Ktu e ke në shërbimet, në majat më të larta të politikës, të opinion bërjes, të gazetarisë. Nuk më duket fakt tani, po jemi në gazetari, do flasim me fakte tani. Faktet i ka. Është amendim komplet. Faktet i ka zoti Karamuço, i ka zotëria. Fation edhe pastaj. Ndoshta janë më të mirë informuar. Fation, kemi ndonjë fakt për këtë gjë? Ka fakte sa duash. Janë në majat e politikës dhe kanë filluar edhe ndikimin hibrid në shërbimet tona. Okej. Fation. Së pari ne po diskutojmë një kemi fakt që dora ruse po ndikon në zbejen e forcës së biznesit ose në sfera të jetës politike, ekonomike, që ky vend ju shitet sa më lirë atyre që duan për një politikë edhe më të madhe, se ky është konteksti apo jo Ervin, a? Jo, tamam. Po. Okej. Okay. Me disa. Ka shumë. Po. Së pari ishte ajo që ne themi deklarata për nisjen e një komisioni hetimor në parlamentin shqiptar të një grupi të deputetëve të maqëranës dhe erdhëm te kjo pjesë. Ju mendoni se ka fakte konkrete për këtë gjë që po diskutojmë në studio? Po, fakte. Çfarë mendimin dani? A është marrë veshje kjo realisht me sekretarin e shtetit? Po. Pa shfirmos? Realisht? Po, shfirmos. Atëherë është serioze. Po, atë do thoja, okay, që ti lë kohë dhe. Po, të lutem. Atëherë, shqetësime ka. Shqetësime ka pasur. Faktet janë të cilët më shumë janë mediatike apo të aluduar nga politika, sepse dhe kur i sulmojmë politikisht që ti ke investime edhe rublat ruse, po njëti person që është aluduar që përdor rubla ruse, okay, shkon dhe merë iniciativa që ti blokojmë Rusis ato fondet apo okay investimet prap që ti përdorim ato. Prap jemi në kuadër të amëndësimit, gjithçka. Pra, gjithçka është amëndësimit. Fakte, po. Faktet janë top po secret. Pra e sot janë të klasifikuar atë për sekret në shërbimet tona. Atëre, më dëgjoni me kujdes. Okay.
janë të klasifikuar edhe nga shërbimet partnere, tepër sekret, kategoria tepër sekret. Por ç'a ndodh? Sekretari i shtetit Blinken i kur i ardhi, firmosi marrëveshjen me ministrin ton të jashtëm. Po. Në të cilën u tha, ju bëheni pjesë e një rjeti ndërkombëtar, botëror, i cili po shikon që një nga elementët e luftës hibride që Rusia po hedh shumë para në Ballkan dhe po e bën qëllimisht, është ndikimi me palë të treta i propagandës malinje. Kështu që merrni masa se do ju ndërhyjnë në zgjedhje, në biznes, në politikë, në OJF, në shoqëri civile, në shoqëri civile ku hyn, në shoqëri se e kanë marrë veshje, në shoqëri civile ku hyn, hyn universitetet, hyn media, hyn OJF, shoqata gjithçka. Tani, pse bëhet kjo? Sepse janë hedhur, mos të them miliarda, miliona dhe po hidhen këto ditë. Miliona e miliona për çfarë? Për të ndikuar që njerëzit të kuptojnë që Rusia nuk është e keqe, është e mirë, që një vend diktatorial, po bën gjithë të gjërë për fatet e kombeve e të shfrytzuara. Që janë ato teoritë konspirative. Të në përkëmb. Jo, jo, kjo është reale sepse bota ruse në si platformë kjo është. Se kam parë në TikTok-u që Rusia do shpëtoi gjithë botën. Të gjunjëzoi vendet e vogla armike, siç ta kanë shpallur ne, që jemi vënë në shërbim të amerikanëve, që me Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Po këto i kam parë dhe unë këto si ide. Dhe çfarë ka bërë? Dhe këtë e bën në shumë plançe, pra një strategji shumë plançe, që do të thotë ka të dhëna që 7 media, midis tyre portale, gazeta etj., me raport, me raport të para disa viteve, paguen nga parat ruse. Paguen drejt për drejtë në tërthort nga ruse. Ka mbi 3 ose 4 oligarkë, qëllimi kryesor të tyre nuk e kanë të përfitojnë nga investimet në Shqipëri, rus, por e kanë që të vënë në kontroll ekonominë që detë e varu nga e ruse dhe lindore. Që investimi rusë apo thjesht janë... Po shikom, Ardani, se këtë... Nga cili oligark valet ekonomia shqiptare. E didi gjësot Gjermania. Dite zoni ka muqo sa miliona euro dalin nga Shqipëria, nga paratë shqiptare që shkënë valet. 90% sot që flasim, ne është e varu nga gazi, se i kanë thonë që para 20 vjetëve. I gjdo orë nga varësia ka që madhe e gazi. Me rusin. Se do vje një dit, pa. E shikoni që ka ndodhur për dje, një skandal i madh, një gazet shumë e madhe në Gjermani. Qëfar dëmi, na sjell kjo ne, me qenë se ti i rendite, okay, dakor. Ta mbështesin luftën e Ukrainës. E qëfar të mirë qënë? Se po them një lajmë ndër ne. Një lajmë, po referoj një lajmë konkret. Që kjo Gjermani, kur je i varur, çfarë bën? Vërtet, qonë puma aty, tanke, qas qonë, po nga ana tjetër, jep ca lekë që në qytetet e shkatruara, që ka pushtuar rusit të rindërtohen gjëja siguria për banorët, ndërkohë janë lekë që i shkojnë rusit. Dhe tani gazeta më të mëdha gjermane thotë, "Ore, me këtë rusin si e kemi ne? E kemi kështu apo e kemi kështu?" Pra, geostrategjia, geopolitika kjo. Është problem realist. Çfarë problem? Real që po ndodh në gjithë botën, po preken të gjitha vendet. Shikoni Austrinë, ëh, se ç'po bëhet, dorëheqje të mëdha që po ndodhi. Që i shkonte në dasma i kërcenit me këta ministrat e tjerë. Schröderi, ishin të gjithë në përbordet e Rosneftit e gjitha këtyre kompanive të mëdha shtetërore ruse. Ishte blerë gjithë Evropa. Dhe këtë thot Amerika, mos u blini më, se do filloni do blieni dhe ai ka shumë para për t'ju blerë. Sidomos ne që blihemi kollaj. Ju thash, një helikopter, bënin xhiro 3 veta, kupton? Dy i hoqi kryeministri me vrap, edhe ai i ikun punë vet, edhe tha këtu jo. Këtu jo. Dhe çfarë bën? Kanë blerë pasurit pa luqë, gjithë bregdetit. Nga Shëngjini, pak, deri në Saram. Ma dhe një palatë është gjë e bukur, në katë dytë është Ukrajina, si në katë të Rusi. Kanë blerë të dy shtëpi. Janë të dy në një palatë. Nuk i bën zhurmë ai Rusi që është... Jo, se tani, Rusi vjen i Ukrajina si zvjen. Mos në zienur. Ose kur vjen ai, zvjen ky. Po administratori Amerikan? Administratori është Shqiptar. Ndërkohë që unë këtë kam marrë vetë pse, sepse kryetari i bashkisë në Saram ka mbaruar shkollën në Ukrainë. Ka mbaruar shkollën në Ukrainë. Shikoj që kanë bler Ukrainas, ka një komunitet aty që ai i mbështet shumë, që janë komitet që kanë ardhur. Kanë bler dhe Suedez, kanë bler shpiti kur tani kanë ardhur edhe porin nga halli, jo për turizëm, porin nga halli aty sepse s'din ku shkojnë, shpita janë shkatruara. Dhe to dorë ka një problem këtu. Dhe pse e kanë bërë këtë? Më fal, nuk e kanë bërë se e bën në Maltëzi këtë. Që kishin bler po. Edhe Zori Ligj Malizi që tha jo nga të huajt më. Pse? U ble gjithë bregdeti. U ble gjithë bregdeti. Të paktën Rama edhe në Greqi. E keni parë për veten bregdeti. E keni parë ka një skandal të madh për disa vite që po ndodh në parlamentin grek në lidhje me ishullin Onasius, që vajza vet ja shiti një oligarku të madh rus, dhe tani i thon, sepse ai ishull po u shit, kush e ka sovranitetin? Dhe aty vijnë gjithë oligarkët e mëdhenj nga Mesdheu, sidomos tani që ka
që ka edhe embargo, vin aty, qef o qef, këtë do t'i blokoj të dijo, është eksterioritet, sepse këtu është ishullim, për gjithë mune janë pronar, si jeni ju, tani parlamenti vjen vërdal, qa është kjo ishull, është toka jon, apo e rusve, më këptojnë dhe ku ka ardhur, Kreshnik? Janë shumë të rezikshëm ata. Po, pa, po pa diskutim që kjo është situata, tu ka ndikim, do të filloj ndikimi, është një ndikim i nëndeshëm që s'po duket. Problemi tjetër që unë kam, është mos po na e përdor Rama këtë për të godit kundërshtarët e ti politik? Cilët janë kundërshtarët politik si pasaj? Ata që si kontrolon do të, i ka blerë, mediat i ka kap. Cilët? Pjesën më të madhe i ka kap. Po fol me emra konkret të luta. Po tani më lërt mbaroj fjalin. Ose s'mu të bësh aludime. Po tani unë jam fut në shërë me gjysmën e qeverisë, të shi të futem edhe me njerëzit. Si me emra? Me ty unë, prishëm me shefin tënë. Tani unë se mbaj do të gjithë këtë. Po për luftoj me qeverin, po të prishëm edhe me njerëzit të hanë i tullë në rrugë tani. Së mbrojemi do të dreqit të ha. Ta shi unë po them që ka ndikim mali. Rama mund ndërshkoj kundështarët e ti. A ka ai studio që si kontrolon do të... Unë perceptimi im është që 90% kjo i ka në kontrol gjithë. A do godasi opozitën? Nuk e di. Sepse jemi i vit para zgjedhjeve. Dhe ky mund tjetë duke godit kundështarët e vetë politik. Okay. A do të godasim para të ruse, po t'i marim vesh ku janë, edhe të shohim kush janë, dhe t'na i tregojnë me emra, është ky, është ky, është ky, është kjo studio, është ky televizion, është ky oligark. Këtu, që bëhet njerëzit e Beogradit dhe njerëz të tjerë të vendeve të NATO-s, që punojnë për llogarit Rusisë, këtë e di shteti, këtë e din shërbimet, e din partneret, e din gjithë. Këtu, kush po lufton për Shqipëri dhe për euroatlantizmin e këtij vendi, po shkrihet, po shkatërrohet, po merr valizhet, po zhduket. Tani këtu un kam frikë. Sepse kishim edhe i problem. Pra, kur doli puna e rublave ruse, ke opozita, doli me goni galli, tha, ka qenë stisur nga Tirana, tha, që të akuzohet opozita. Qartë. Kupton? Pra, e tha aji atje, ka marrë fajnë përsi, për e në Amerikë, burri botës. Okay. Tha, ishte e stisur. Pra, unë kam hallë, mos Edi Rama, mos qeveria, mos të më godas opozitarët, ato pak që kanë ngelë, që po japin shpirt, që po luftojnë për këtë vënd, për këtë tokë, për orientimin strategjik të këti vëndi, para se të falimentojnë, mos të japin e i goditje, këtë kam frikun, ama të godasi linjën e tretë, të nxirri ujtin e zi, si do t'a bëj, nuk di ma koma asgjë, kush do t'jenë... Tani, nga kjo përplasje, kush fiton? Fiton Rusia, fiton Amerika, tek ne? Fatjan. Ja, talon, Fatjan. Së pari... Vetëm përgjigjen kokë, lutëm. Amerika ka marrë kontrolin e këtij vendi, duam s'duam, vendosja e bazës NATO-s, vendosja e... Po Kreshniku po thoshte tjetër gjë. Kush po flasim kush fiton në këtë luftë, apo jo? Atëherë, më thënë kush fiton? Po si do fitohet me ata që po marrin valizhe po ikën? Paniku, i takova para dy javësh në Londër, i takova në Itali, ku ç'a bëni këtu ju tha? Ikëm tha se si jetoshim më dot atje. Ishit me rusët ju? Jo, tha, si ishim me rusët, ishim amerikanë. Intelektual. Gjithë kjo zhurm, si pas me është, në këto moment është spostimi vëmëndës nga skandalet dhe nga korupcioni dhe nga gjithë kjo situatë rënduar që ndodhet në vënd. Ska lidhje fare me që po flasim? Ajo që ne po flasim është fakti që çuditërisht e kërkon forca qeverisë e vëndit komisionin për këtë gjë, ndërkohë që të ketë gjithë mekanizmet shtetërorë për të bërë hetimin dhe për të gjetur këto fakte. Zakonisht komisione kërkojnë opozitat, të cilët nuk i kanë këto komisione, nuk i kanë këto institucione, shërbimi informativ, policia, partneriteti ndërkombëtar që ti i ke këto lidhje për shkak të institucioneve, që mund ta bëjnë këtë hetim. S'ka nevojë të ngresh një komision hetimor dhe kjo më shumë i vlen ardhjes sepse jemi një vit para zgjedhjeve. Është thjesht tërheqje vëmendje mendon. Tërheqje vëmendje. Tani Ervin, nëse kjo është një tërheqje vëmendje, pse ju duhet atëre rusëve që ndryshojnë rezultatet zgjedhore? Çfarë duhet ky ndryshim? Është një varianti tërheqjes vëmendjes. Jo, jo. Për inercitë bisedës tani se si pas ideja është që ndryshon zgjedhje, si do ndryshon zgjedhje? Politika jon kur se kanë mendjen partnerët një pjesë e politikës, se çka një nostalgji të madhe që ti shkeli syrin rusëve, sidomos rusëve. Se e fillojmë që nga këta slavët e afër. U ndam 48-ën. E pastaj vazhdua me rusët, e pastaj edhe me kinezët. Ne kemi bërë, domethënë partnerët tanë kanë bërë luftë të madhe këtu.
që ata të iknin nga aeroporti që mbanin. E kur ikën lanë ca kamera që kur filmonin ca gjëra i qonin ande, i qonin edhe në kin. Toni u hoqën kamerat para disa kohësh, i hoqi ai që është sot pronar, sepse i thanë që ora hiqi këto, se këto janë elementë sigurisë kombëtare. Tani edhe ke Irani dëmtimi që na bëri pse pak isha që bëri Irani. Madje Irani ju e dini, këtu do na hidhën erë me eksploziv objekte të kultit, do na briste njerëz në një ditë, siç është ajo e Sultan Nevruzit. Pra janë të gjitha këto vende, po janë shumë malinje, po kemi edhe më pak malinje. Kemi nga ata fshin tan që nuk e duan turizmin ton tani. Dhe po ti shikoni gjatë verës ato algoritme të famshme që bëjnë. Shiko sa keq është këtu, shiko, ndërkohë kalojnë tragetët, hedhin gjithë ato ujrat e ndotura. E ta i filmojnë dhe i nxjerrin thon në TikTok. Shive ç'a bëhet në Shqipëri. I bëjnë vet dhe i nxjerrin vet. Dhe e dyta, ky algoritmi trollet, scrollet që bëjmë ne, si ka mundësi në TikTok dhe në Instagram që mund t'i hapi një person, i treti del Putini. 3000 ku diun e kusur kilometra larg del Putini dhe ti thua për çfarë bën këtë, pse për kultin e individit që ti jeti besueshëm. Shiko, ky ngjan si hero. Është për të shplar trurin e këtyre njerëzve që i përkasin një botë tjetër e cila mendon që ky është diktator. Shmendojmë gjithë ne. Më thoni pse ta e bëjnë. Por pse tash ke politika jo? Për shembull, një nga partitë politike që ne kemi në Shqipëri, jo se është në pushtet, në kryesinë e saj ka dy politikanë të cilat morën pjesë në një mbledhje në një forum të madh të rinisë së Putinit, aty freshi Putinit që i thon. Ajo forum i rinori Putinit. Erdhën këtu, s'u ndjen njëri fare. Aty i kanë kryesi, vetëm ambasadat tanore. Këta që ikën ke Putini, që janë? Se kanë qefta të shkojnë në për... Do më në që lidhe kanë këta? Kuptoj, oke. Erion, që mendon të Erion? Apo si shefare këtë? Unë mendoj që ajo që nuk shikojmë është me rezikësme se ajo që shikojmë. Unë mendoj që ky është një shqetësim real i Amerikanëve, për deri sa nuk vjen kod biri botës edhe të firmos marveshje, se s'ka shkar departamenti shtetit. Pra unë mendoj që ka ndikim, ka ndikim nga të gjitha llojet, ashtu sikur se ka ndikim krimi, korrupsioni. Po unë nuk e di si mund të ndikojnë në ekonomi kur ne s'kemi ekonomi. Nuk e di si mund të ndikojnë në zgjedhje këtu vota blihet. Nuk e di si mund të ndikojnë me opinion kur këtu pyet njëri fare për opinion se të gjitha gjërat që thuhen s'do t'i dëgjojë njëri. Pra gjërat serioze. Këtu vetëm budalliqet kanë vlerësohen. Ose ndoshta është kjo që fakti që vlerësojnë budalliqet është punë këtyre shumë vjeçare që edhin lek në mënyrë që të vlerësohet çdo budallëk i mundshëm që thuhet. Nuk e di. Po nuk e di se shqetësimi është real, parat janë reale, ndikimi është, po ku diun unë se shoh në shoqëri. Nuk do ta shohësh as thjesht unë asnjëherë. Këtë ti je i qartë. Për shembull, ato të kamerave unë se dija. Nuk do ta shohësh. S'kam gata di. Po më tani edhe unë kur i them këto, them disa gjëra që janë të deklasifikuara ta nivon, ka qenë sekret shtetëror deri dje. Kupton? Atë s'kam si ta di. Por di këtë që në opinionin mediatik shoqëror, në opinionin mediatik shoqëror, kur thuhen gjëra serioze nuk para merren në konsiderat. Po mi, ata tre rusët i pe live, tre rusët që u arrestuan. Ata që vajten atje. Po. E ke vënë re se çka bën media ato ditë, që është një mëkatare shumë e madhe. Ka thënë e më leje turistë alla çka janë pasishin këta. Agent, të mirë fill. Që than kemi vajtur për të parë gjojat në për këto vendet relike të ushtarake dhe kishin filmuar repartin e Reneas edhe digën e Bovillës. Struktura tona kritike që po të shpërthej diga Bovillës te na merr nga Laçi deri në Kavaj jemi në det gjithë. A e kupton? Ja këta janë. Po ne i bëjmë pse i relativizojmë diga Bovillës, diga relativizimi. Relativizimi. Një propagandë për të relativizuar. Një sekondë, ka gazetar që kanë thënë, janë turist. Si turist. Ne s'kemi thënë. Janë agent, spion të dekonspiruar, tani kanë frikë të kthehen, ata do t'i asesojnë, s'kan çfarë bëjnë. Edhe rin Vëlldar te. S'kan çfarë bëjnë më. Më kupton? I dekonspiruam ne. Me shërbimet tona partnere. Ja ka që thjesht është kjo. Kjo është një histori për të marrë shumë për çdo gjë tjetër. Ata e kanë mendjen gjithkohon të shpërthejnë një gjë. Mos u them që dyshimet janë do bëhen. Gërdeci. Ja. Jo, prit. Gjyqet ato seanca që zhvillohen tani janë me dyer mbytur. Pse? Do nxjihen dokumenta sekret që ne kemi pasur. Ka qenë një shkresë e ardhur nga NATO. 3 javë përpara se të shpërthehen në Gërdeci, ku sekretari i përgjithshëm asaj kohe është diskutuar në Këshillin të Sigurisë Kombëtare. Unë i kam parë vetë me sytë mi. I është thënë kujdes se do ketë ngjarje akte terroriste. Të njëjtën gjë bëri në Slovaki, Rusia shpërtheu një bazë të madhe armatimi, e bëri në Bullgari, ishin 2 shpërthime. E treta ishte në Shqipëri. As kush s'ka flet, pse? S'do të flasi pse? Po çlesh na duhet me Rusin? Jo, Rusia është kjo
që njohim ne dhe kemi përballë, akoma themi ujku, ujku se është ëndër. Po. Okej. Okay. Kështu konkluzioni yt cili është? Konkluzioni im është që tu duhet ndërhyrë në mënyrë radikale për të ndërpre influencën e ndikimit malinj të vendeve të treta, cili do të qoftë ajo, por pa prek opozitarët, pa prek opozitën dhe duke ndar, duke bërë të qartë vijën ndarse ndërmjet atyre që po bëjnë nga ç'është politik, nga ç'është siguri. Po pra sepse ç'është politik është politik, ç'është siguri është siguri, ç'është ndikim malinj është ndikim malinj i cili ka gjurmët e veta. Edhe një herë Ornela e dashur, se mos ta keq kuptojnë të rishikuesit, më pyete gjithkohës në një mënyrë që të tillë që ku i keni faktet. Nuk ka fakte, ka gjurmë në këtë histori. Ka gjurmë dhe faktet i kanë ata që i kanë. Janë histori shërbimesh, janë histori dokumentash sekrete, janë histori të dhënash sekrete. Ne po flasim, indikacionet janë këto, që ka ndikim. Ndikimi po vazhdon, po vijon me ritme të forta, madje edhe i maskuar me vendet të NATO-s. Çfarë të them më shumë se kaq? Po të them sektorin bankar, po të them në sektorin e medias, po të them në sektorin e kësaj. Edhe bankat? Po. Të nivelit të dytë, një banka oligark mbrapa. Po. O një oligark rus. Me përgjegjësi të plotë, them po, ja, pra, kam edhe ekstraktet ku i ka. E thash dhe, ja, si ç'ta thot? A e thash, pa. Nuk isha fol me Zotin Karamuçi. Ma dje ka qenë një antar i bordit që unë mora para ca kohësh, e bëra një bisedë. E tash ti e di që është një oligark, po e di, po ai s'është i sankcionuar, tha, është në një shtet antar të Bashkimit Evropian, se aty jeton, tha, këte nga Lindja dhe ai, se ka ndonjë gjë, tha, okay, dash dakord. Po kur ti bi telefoni nga Kremlini, kur ti bi telefoni nga Kremlini për ndonjë dëm që mund t'i bëjnë shqiptarëve, tash ai është aty gati. Se në Rusi i tashun ata ta hedhin poloniumin direkt, edhe ti je edhe në Angli po ti je. Po dohesh. Kaq. Ky është rreziku. Pra, andajm vijën e qartë, vijoj betejë, shohim se çfarë po ndodh tek nëndheu i këtij vendit dhe të ecim përpara. Fatjan, konfuzioni? Po, të gjitha këto që ne themi, kush i bën, kush i organizon? Sa gjëra që di ti më. Si deportojnë? Se në fund fundit ne kemi një forcë qeverisë që ka kaq vite në pushtet. Dhe gjitha këta që janë probleme, nuk po jemi në gjendje të zbulojmë drejtorët e institucioneve të cilët vjedhin dhe marrin fonde publike. Pa. Nuk jemi në gjendje të zbulojmë këtë korrupsion galopan, nuk jemi në gjendje të ndalojmë dhe zbulojmë gjithë grupe kriminale që ushtrokan dhe pas kanë një influencë deri në strukturën e lartë policisë. Tu fakti është që po mos ta ndihmojmë partnerët këtu. Se për tjetër për ne. Pra, po vim për, kemi një situatë të tillë e cila nuk ka një lloj. Po tjetër për ne pra, zakonisht janë disa institucione të cilët duhet mbajnë përgjegjësi. Kemi shërbimin informativ, kemi policinë e shtetit, kemi strukturë të tjera. Unë nisem nga deklarata e Dumanit, si thotë? Thotë që nuk numri i denoncimeve apo i funksionimit të këtyre institucioneve të brendshme ka rënë, nuk denoncon njëri dhe nuk flet njëri. Mm-hmm. Nëse ti ke një gjendje të rënduar, kriminale, korrupsioni, etj. Sigurisht që influencat e huaja mund të kenë më shumë hapësira dhe mundësi për të depërtuar. Okay. Sigurisht media është një nga ato nëpërmjet medias kërkon propunimi opinioni. Ne e kemi dhe tek Bashkimi Evropian të njëjtën shqetësim. Ervin? Para pak ditësh ka qenë një media e shkruar, ajo zëri i Europës, ku ka pasur deklarata që është përdorur për të blerë eurodeputet kryesisht të djathtë për të influencuar, sidomos tani që jemi 3 muaj para zgjedhjeve në Bashkimin Evropian. Dhe kjo tregon që tendencat e Rusisë, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian, sepse në fund fundit politika të mëdha i bën Bashkimi Evropian nuk është se do t'i bëjë Shqipëria. I tregon për një investim se jemi në këtë minutat fund për e fundit. Mesazhi Ervin lutem dhe konkluzionin. Mesazhi është shumë i qartë. Atëherë kur ne mendojmë që këto janë të padukshme, janë inekzistente, janë aq afër nesh, na bën shumë dëm sa se kuptojmë dot. Ne duhet jemi shumë vigjilent. Objekti kësaj i këtij komisioni të posaçëm për mua për ta mbyllur, shumë i drejtë, është i vonuar. Po. Disa vende europiane unë i kam parë këto ditë, i kanë tatashuar pranë komisionit të sigurisë parlamentare, disa i kanë më vete. Të shikojmë se si do eci, por persona që do jenë të përfshirë në atë komitet posaçëm, ata që do shkojnë aty, do të certifikuar se aty do janë gjitha materiale sepër klasifikuara sekret shtetëror, kaq. Kuptoj. Edhe një fjalë vetme pa dashur të shkaktoj mbi vendosje ndaj zotit Karamuçi. Rreziku më i madh i sigurisë tonë kombëtare këtu. Nga gjërat që duken se ato të padukshme të merren organet, është TikToku. TikToku. Erion,
Se ti ke thënë që TikTok-u ka zëvendësuar dhe mësusin. Po, e kemi bërë një emision kastile për këtë, mësusi TikTok. Ajo që dua të them është shumë e thjesht. Unë, naturisht, personalisht, bashkoj me çdo iniciativë. Më bëri shumë përshtypje ajo që kolegu tha që partizani ishte vesur si balisje në ta merrni për Gjerman. E në njerë, ka ca njerëz të cilët bëjnë më shumë si partizan, po ndërkohë kanë mizën në kësul. Edhe kjo shumë, shumë interesante. Po kam qef që këto mizat në kësul të dalin, e kupton se etiketojmi të gjithë banaqe, etiketojmi të gjithë menderjush analista, etjere, po të dalin ata që abuzojnë. Dhe nëse nuk dalin ata që abuzojnë, populli duhet i ketë sytë në balë. Pra të shikoj vetë njerëzit, ju që jeni i kështu që na shikoni përmes ekranit, të shikoni kush mbron interesat e shqiptarëve të Shqipërisë dhe kush mbron interesat që janë të shqiptarëve të Shqipërisë. Kaq e thjeshtë, sepse tërkohën vëre që shkoni, vlerësoni, jepni çmime, bëni statuja, bëni komisione, bëni borde, bëni leshra dhe preshra për të gjithë ata që a bëjnë mu që se duan këtë vend. Dhe e kundërta, ajo që thot Kreshtiku me drejt, ata që duan këtë vend, i përcillni me valigje. Miqtë e misionit Bardhazi, kjo ishte Bardhazia për sonte, unë ju lë takim të mërkurë në ardhshme, deri atëherë, ju takofsh.